Të nderuar teleshikues televizionit Klan, ju që na ndiqni përmes valve toksore në Shqipëri dhe ju që na ndiqni përmes valve tona satelitore në Europë, si dhe të nderuar teleshikues të televizionit Koha Vizion në Prishtinë. Mirëmbrëma, ju flas nga studio emisionit Përjavshëm Opinion, i cili në 3 javë të fundit dhe besoj dhe në javën e ardhshme i është dedikuar thuajse krejtësisht zhvillimeve brenda Partisë Socialiste dhe krizës thellë që ka përfshirë të majtën shqiptare, forcën mazhoritare që vazhdon të drejtojë vendin. Pas kryetarit Partisë Socialiste zotit Nano, njëkohësisht dhe kryeministri i vendit dhe ish kryeministri Ilir Meta, rivalit kryesor zotit Nano në gjithë 2 vjeçarin e fundit, njëkohësisht dhe një nga figurat që me sa duket do të luajë një rol në Kongresin e ardhshëm Partisë Socialiste 12 dhjetorit, është i ftuar sot kryetari i bashkisë Tiranës, zoti Edi Rama, njëkohësisht një personazh i njohur i jetës politike dhe publike shqiptare që nga viti 1990 e këtej, madje edhe më parë nëse do ta fusim dhe karrierën e tij prej sportisti dhe piktori, por që në 2 javët e fundit është shndruar në socialistin më të ri të partisë më të vjetër të Shqipërisë. Zoti Rama, mirëmbrëma dhe mirë se keni ardhur. Mirëmbrëma dhe mirë se u gjeta në të studiot vjetër me entuziazmin e një të riu. Natyrisht, dhe intervista jone sotme do të përqendrohet kryesisht tek zhvillimet brenda Partisë Socialiste dhe tek gjithë ajo enigmë ose gjithë ato pikpyetje që kanë rrethuar, kanë qarkuar ose janë shndruar në komente rreth antarësimit tuaj në Partinë Socialiste. Mbas një karriere thuajse ose mbas një pranie thuajse 12 vjeçare në zhvillimet në shoqërinë shqiptare, në zhvillimet politike, në klasën politike, më së fundit ju keni vendosur që një ditë menjëherë mbas zgjedhjeve të trokisnin derën e një organizate bazë të Partisë Socialiste ku një drejtues i kësaj organizate që e ripërsëris dhe njerë, ja thashë zotit Meta i quajtur Kismet, mbas edhe për fatin tuaj, ju ka dhënë tesrën e antarit më të ri të partisë më të vjetër Shqipërisë. Parti krijuar rreth 60 ca vjet më parë. Përpara se t'ju të futesh në temën direkte të intervistës sot, përpara se t'ju shtroj një sër pyetjesh që sikurse e thash, duket se shqetësojnë opinionin publik dhe natyrisht analistët e medjave të përditshme, gazetave të përditshme dhe medjave audiovizive shqiptare. Le të ndjekim kronikën televizive. Pra le të ndjekim se si ka perceptuar televizioni Klan në kronikën televizive të asaj dite trokitjen tuaj në derën e shokut Kismet. Edi Rama është antari më i ri i Partisë Socialiste. I bindur në suksesin dhe modernizimin e kësaj partie, ai ka kërkuar të njohë procedurat e këtij antarësimi që gjatë fushatës elektorale. Kërkesa ka qenë e tij pasi kandidoi për herë të dytë si kryebashkiak dhe ishi përzgjedhuri i kësaj force politike, ndërsa dëshira për ta patur antar i përkoi njësisë bashkiake numër 2, organizata ku ai banon. I kënaqur që rastësisht munda të antarësohem në këtë organizat, sepse kam mundur t'i njoh nga afër edhe vlerat e kësaj organizate, veçanërisht në betejat zgjedhore. Është një moment i veçantë për mua, përgjithsisht i pamësuar me idenë e disiplinës partijake, por ju siguroj që nuk kam hyrë në Partinë Socialiste duke përfituar nga mungesa aktuale e disiplinës. Partia Socialiste më ka dhënë një mbështetje shumë të çmuar në punën time dhe unë mendoj se mund të kontribuoj për Partinë Socialiste me idet dhe energjitë e mia modeste. Për kryetarin e Partisë Socialiste të Tiranës kjo është ngjarje. Janë pranuar njerëz nga më të ndryshëm, por sot ne do të pranojmë ose diskutojmë për të pranuar në parti njëri si Edi Rama, sepse në partinë tonë pranohen edhe njerëz si ato që janë pranuar deri tani, po edhe njerëz problematik si zoti Edi Rama. Rama është antarësuar e marrë tesërën e partisë në momentin kur Partia Socialiste po përjeton krizë. Përshtypja ime është që çdo krizë është një shans për zhvillim. Por për kryetarin e bashkisë Tiranës nuk përjashtohet mundësia e karrierës në strukturat e Partisë Socialiste, madje që në kongresin e dhjetorit të kësaj partie. Por Rama ruan modestin. Nuk më shkon ndërmend. Më shkon ndërmend.
E pra zoti Rama, kjo ishe kronika disi e gjatë e televizionit Klan e transmetuar në atë mesditën asaj dite kur ju vendosët, sikur se thash, trokisnit në derën e shokut Kismet, i cili dhe rastësisht mbante mbi emrin Meta. Por pyetja ime është drejt për drejt dhe direkte. Sa e vështirë ka qenë për ju të trokisnin derën e Partisë Socialiste? Zyrtarisht flas, sepse ndërkohë ju jeni një nga përfaqësuesit e lartë kësaj partie në disa nivele të ekzekutivit ose në Bashkinë e Tiranës aktualisht. Nëse më lejohet një nënvizim i nevojshëm për të ushqyer atmosferën gazmore që ju doni të krijoni Nuk duhet ta ktheni të telespectatorit duke përmendur disa herë emrin e kryetarit të organizatës atje, më lejoni të them që ai nuk është kismeti i Metës apo i Nanës, po kismeti i Partisë Socialiste. Kismeti im, domethënë. Se nuk i zuhet fatin që quhet Kismet Meta. Ndërsa për sa i përket, çdo më thënë që kismeti i Partisë Socialiste është kismeti juaj, zoti Rama. Domethënë ai ishte kismeti im që të futet në Partinë Socialiste përmjet kismetit të Partisë Socialiste. Dhe në këtë aspekt mendoj që lënë më njanë kjo shaka, mund të them se trokitja në Partinë Socialiste nuk ishte trokitja e parë, ishte një trokitje në vazhdën e cejakeve në gjirin e familjes socialiste për shkak të një historie dhe për shkak e një bashkëpunimi disa vjeçar. Për shkak të një historie ku u gjendëm bashkërisht në një barikad me socialistët jo si aleat natyral, por si aleat në përballimin e një regjimi absolutisht të papranueshëm për aspiratat demokratike të shqiptarëve, siç ishte regjimi instaluar nga presidenti i atëhershëm dhe kryetari i sotëm i opozitës, dhe për arsye të një bashkëpunimi disa vjeçar, që është bashkëpunimi i instaluar tashmë duke filluar nga bashkëpunimi në disa qeveri socialiste dhe bashkëpunimi në nivelin e qeverisjes vendore të Tiranës, që mendoj se ka qenë një bashkëpunim boll i suksesshëm, përderisa i ka garantuar faqen e bardhë Partisë Socialiste dhe përderisa më ka dhënë mua mundësinë të plotësoj nëpërmjet një mbështetje të vazhdueshme të kësaj partie të gjitha ato premtime që i kam dhënë qytetarëve si kryetar i bashkisë e për të vazhduar me plotësimin e premtimeve të bëra tash sfundi. Dhe doja në vizoja gjithashtu që ky është një bashkëpunim i mbështetur pikërisht në një sinergji që nuk kishte më arsye pse të mbetej thjesht në një nivel partneriteti apo në një nivel kushërinjsh. Pra, nga një kushëri, siç e kam thënë simbolikisht, i familjes socialiste, unë bërë një anëtar i saj, pa dashur absolutisht të bëj as më shumë as më pak, por të kontriboj që kjo familje e madhe jo vetëm të kapërcej krizat e natyrshme për një familje politike, por edhe të zgjeroj hapësirën e saj me njerëz të rinj, e gjithashtu të jetë aftë që të përballoj sfidat gjithnjë më të vështira që ka qeverisja e vendit, për sa kohë jemi në kushtet kur nuk kemi një opozit të përgatitur për të marrë në duar qeverisjen, pavarësisht gabimeve, të metave dhe ndoshta edhe fajeve që përfaqësuesit e familjes socialiste mund të kenë bërë në qeverisjen e vendit gjatë gjithë këtyre viteve, ku padyshim kanë bërë edhe do diskutojmë më pas për gjitha këto, zoti Rama, por doja ta ndërprisja pak retorikën tuaj
lidhur me sukseset e Partisë Socialiste dhe nevoja që ka me një gjë tjetër. Ju thatë pak më parë që vendosët të bashkoheshim me këtë forcë dhe për arsye të një histori që ju lidh me angazhimin e përbashkët me këtë forcë për të luftuar atë që ju quajtur regjimi i Berishës. Po a mendoni që përpara këtij angazhimi keni pasur një angazhim përbashkët me Partinë Demokratike për të përmbysur regjimin komunist Shqipërisë, Edi Rama? Pa pikë dyshimi që pse nuk vendosët unë kam pasur një angazhim të përbashkët me Partinë Demokratike dhe pa pikë dyshimi, jo vetëm fal të angazhimit përbashkët, por dhe fal faktit që në Partinë Demokratike kanë aderuar dhe aderojnë sot e gjithë ditën boll njerëz të respektueshëm e të vyer për këtë popull gjithsesi jo aq të madh sa të ketë luksin që të mos ja njoh vlerat vetes tij, unë do të kisha qenë i lumtur të trokisja në derën e Partisë Demokratike, nëse do të kisha gjetur, qoftë dhe për një dakikë vetme, një arsye të mjaftueshme që do të më binte se aty nuk sundon një komunist 48 karat, jo 24. Pra, një lloj komunisti që Václav Haveli ka quajtur lloji më i zi, komunisti antikomunist. Dhe për sa kohë kjo derë ka qenë mbyllur, siç ka qenë mbyllur jo vetëm për mua, por për shumë tjerë, dhe për sa kohë dritarja ka qenë hapur për t'i nxjerrë jashtë të gjithë ata që kush më herët dhe kush më vonë e kanë vrejtur atë që unë e vrejta qysh në dakikat e para të kontaktit me Partinë Demokratike, pra pamundësinë e një zhvillimi normal demokratik të jetës brendshme të asaj partie për shkakun kryesor të këtij sundimtari dhe uzurpatori të Partisë Demokratike, atëherë natyrisht që u gjenda në një aleancë natyrale me socialistët, me ty, me shumë tjerë, me mua të socialistët, me socialistët, me ty dhe me shumë tjerë, për të mbrojtur jo më ngjyrat e një partie, por të mbrojtur drejtën e fjalës, për të mbrojtur drejtën e menduarit ndryshe dhe për të mbrojtur edhe vetë lëkurën, e cila na zhvon jo pak në rrezik, siç mund të dëshmojnë edhe gjurmë që mbeten sot e gjithë ditën në lëkurën time. Zoti Rama, në 3 intervistat e fundit, mëria, kritikat apo epitetet ndaj Berishës duket se kanë qenë lejmotivi vazhdueshëm i juaj në këtë studio. Megjithatë duke i lënë do më lejosh të të korrigjoj, emrin nuk e kam përmendur as në të studio dhe nuk e përmend qysh në vitin 1997 si emër. Ndërsa, përsa i përket personit, mund t'ju siguroj, nuk kam asgjë me personin dhe gjithçka që ka midis meje dhe kryetarit aktual të opozitës apo presidentit të Asomoti është dëshira, vullneti dhe energjia negative e tij për të penguar rrugën time. Deri dje, si një qytetar i lirë që kisha drejtën të shpreha mendimet e mia në gazetë dhe më vonë si një njeri që kam dëshirë dhe vullnet plot për të derdhur energjitë e mia si administrator në punët publike të këtij vendi. Nuk besoj, zoti Rama, se çdo njeri që do të tentojë të pengojë rrugën tuaj në mënyrë normale do të marrë të vrull epitete, shfyrje, vjen shumë keq, nuk kam bërë deri tani asnjë fyrje. Thjesht citova Václav Havelin, nëse Václav Haveli është një njeri i cili mund ta klasifikoni si një njeri që fyen, atëherë do të ishte mëkat nga ana juaj, por do doja të thoja nga ana tjetër që nëse do të bënit një rikapitulim të gjithçkaje që unë kam adresuar ndaj kryetarit të opozitës, do të shikoni me habi se përveç stigmatizimit të figurës tij dhe kritikave krejt natyrshme, nuk do të gjeni asnjë akuzë apo shpifje ndaj tij.
gjë që do ta gjeni me bollëk të përditshëm në gojën e tij për personin tim. Megjithatë, zoti Rama, meqense më përmendet Havelin dhe meqense i jeni referuar disa herë në intervistat e këtyre 2 viteve, besoj që nuk ka një simbol tjetër të koherencës politike, siç është presidenti çek, dhe nga ana tjetër nuk e di se si do ta quante ose ç'lloj slogani mund të përdorte ai për figurën e një antikomunistit spikatur të vitit 90 që shkonte troket në partinë e Enver Hoxhës. Siç është rasti juaj. E bukur kjo. Natyrisht që unë nuk mund të përgjigjem në vend Havelit, por mund t'ju siguroj që në konstatimet ti si president i Republikës Çeke, Haveli ka nënvizuar në më shumë se një rast se për të ishte një surprizë e pakëndshme fakti që antikomunistët nuk arritën të bëjnë një qeverisje të suksesshme dhe që në shumë raste, natyrisht në mënyrë shumë më të moderuar në Çeki se sa në rastin konkret, kur nuk bëhej fjalë për një antikomunist sui generis, por për një komunist antikomunist, nuk mundën të fshejnë në qeverisje ndjenjen e revanshit e cila i çoi shumë shpejt në opozit atje. Dhe nga ana tjetër, po Haveli nuk ka munguar dhe nguruar të konstatoj se me të majtët, Çekia ka pasur një periudhë më të mirë. E më tej pastaj u rikthyen përsëri djathtë dhe kështu me radhë, por është një popull i cili nxjerr mësime më shpejt se sa me këtë erudicion që po shprehni ose po dëshmoni, zoti Rama, kam frikë se do bini ndesh me formatin e derës Partisë Socialiste. Në që kuptim? Të paktën degës Tiranës. Nuk e kuptoj insinuatën. Megjithatë, le t'i kthejmë dhe një problemi tjetër, sepse ka pasur mjaft komente në vitin e fundit, komente që janë nënvizuar jo vetëm nga komentatorët dhe analistët shqiptar, por edhe nga një pjesë e shtypit huaj, i cili ka shkruar për angazhimin tuaj si kryetari i Bashkisë Tiranës apo për ndryshimet në Tiranë, madje edhe gazeta ose revista prestigjioze ose kanale televizive siç është BBC-a, të cilat janë bashkuar në një pikë. Kjo pikë ka qenë fakti që Edi Rama mund të ishte krijuesi një force tretë politike e cila do të synonte ose do të aspironte bashkimin e të gjithë atij grupimi ose unifikimin e atij grupimi i cili nuk kishte pranuar 2 partitë më të mëdha në vend, Partinë Demokratike e Partisë Socialiste, dhe që kishte filluar të largohej nga votimi, nga angazhimi në jetën politike. Dhe në momentin që pjesa më e madhe e njerëzve ose komentatorëve, nuk po them njerëzve, po prisnin këtë nisëm tuaj, nuk keni bërë krejt kundërtën. Keni shkuar dhe keni trokitur tek partia, tek forca më e vjetër. Dua t'ju bëj një pyetje drejt për drejt. Ky ishte një kalkulim, pra ju gjetët si mundësinë më të mirë që të involvoheshin politik ose të arrinit ambicet tuaja më thjesht dhe më shpejt përmes Partisë Socialiste, apo nuk kishit besim se një forcë tretë mund të zinte vend midis 2 forcave kryesore? Vetëm dua përgjigje të drejtë për drejtë sinqert. Duke mirë kuptuar arsyen pse e nënvizon her pas here tek forca më e vjetër, më lejo të them se kam hyrë tek forca më e madhe dhe më demokratike në vend. Më demokratike këto 10 vitet, sepse ka dhe një 50 vjeçar përpara, zoti Rama, që s'ka qenë aq demokratik, besoj. Kur të njësoni sën me pën, atëre mund ta diskutojmë këtë çështje, po unë deri tani e di që p-ja është tjetër, s-ja është tjetër. Jo në këtë rast fatkeqësisht. Dhe duke hyrë tek forca më e madhe dhe më demokratike në vend, pa dashur të përsëris ato çka thash në hyrje të kësaj bisede, e cila është interesante mjaftueshmërisht, fal edhe antikomunizmit tënd, kam pas parasysh disa gjëra. Natyrisht që do t'isha i pasinqert, nëse do ta fshija se her pas here e kam ndjerë dhe unë presionin lidhur me dëshirën, nevojën, aspiratën, quajini si doni, për të krijuar një forcë e cila do të lindte si një forcë midis 2 këtyre forcave. Por natyrisht, nga ana tjetër, do të isha i pasinqert ta fshija se gjithmonë
kur ka menduar lidhur me këtë fakt, ka triumfuar tek unë mendimi se nëse një ditë do duhet apo do ta shoh të nevojshme që të angazhohem në një forcë politike, kjo natyrisht nuk do t'jetë një forcë e re, por do t'jetë Partia Socialiste. Pse? Sepse unë, pavarësisht se ç'mund të thoni lidhur me këtë dhe ç'mund të themi lidhur me këtë që do të them, e konsideroj Partinë Socialiste kapitalin më të çmuar politik dhe e konsideroj një pasuri kombëtare, ashtu si kundër e konsideroj një kapital të çmuar politik Partinë Demokratike dhe e konsideroj një pasuri kombëtare dhe Partinë Demokratike. Por në krahasimin e të dyja, kapitali më i çmuar, mendoj fjalë shumë e vjetër zotë Rama, tok fjalë shumë i vjetër. Kapitali dhe e çmuar janë fjalë të cilat nuk e humbin asnjëherë vlerën në shoqërinë që po mundohemi të ndërtojmë fal edhe angazhimit të antikomunistëve si ju. Në këtë aspekt nuk e kam pas për asnjë moment pra thash luhatjen përtej një arsyetimi të menjëhershëm. Së pari, së dyti duhet pranojmë se Shqipëria është një vend i vogël, se nëse i shohim partit ashtu siç normalisht ato janë në një shoqëri normale, si forca konkurruese në një treg të hapur, atëherë ky është dhe një treg i vogël, në kuptimin që shumë forca, shumë fragmentime, shumë ndarje për arsye të cilat nuk ka se si t'jenë programatike apo parimore kur krahasojmë idetë që kanë gjithë këto forca me numrin e njerëzve që ndajnë, nuk do të bënin gjë tjetër veç se do të ishin një arsye më shumë pra këto energji për të thënë edhe një herë shumë zhurmë. Ndërkohë që angazhimi në Partinë Socialiste ka dhe një valencë tjetër, një valencë detyrimi që unë ndjej ndaj socialistëve, cilët sot janë pak kokulur, me thënë drejtën. Kokulur për them socialistëve, nuk kam parasysh nanën apo medën, apo veten time në këtë rast, apo atë rreshtin e famshëm të Xhevrie, se nuk e di një sër figura shtuar nga socializmi zotë Rama. Të falenderoj sepse më ndihmove, duke më kujtuar një emër, po kam parasysh pikërisht këta njerëz, cilët rëndom dhe në një mënyrë disi pabëlqyeshme për mua, kur i komentojmë, apo kur komentojnë quhen njerëzit e zakonshëm. Njerëzit e zakonshëm janë ata që punojnë fort për bukën e përditshme, njerëzit e zakonshëm janë ata që respektojnë ligjin, njerëzit e zakonshëm janë ata që paguajnë ato detyrime që ka një njeri i zakonshëm, njerëzit e zakonshëm janë ata që pavarësisht borxheve të panumërta që ju kanë dhe ju kemi, vinë dhe votojnë për këdo nga ne. E pra për mua këta nuk janë njerëz të zakonshëm. Nuk hyn politikanët dhe kryetarët e bashkive. Për mua këta nuk janë njerëz të zakonshëm, janë njerëz të jashtëzakonshëm. Njerëz të zakonshëm për mua janë këta tjerët, cilët këmbejnë virtual rolet kryesore në arenën e politikës. Këta janë njerëz të zakonshëm. Ne, njerëzit që normalisht jemi këtu për të shërbyer, po që nga sa rezulton përgjithsisht që ndrojmë këtu për të rrëmbyer. Ndërsa ata ndaj të cilëve unë ndjej një detyrim si antari më i ri i partisë më të vjetër apo si antari i parë i partisë së antarësuar në Internacionalen Socialiste, janë njerëz të jashtëzakonshëm, të cilët për fatin ton të keq, përgjithsisht i kemi harruar
dhe përgjithsisht i kujtojmë vetëm kur na duan. Apo jo. Dhe këtu përsëri po fus dhe veten time, sepse të marrit pjesë në një parti, përveç tjerash, për mua, do të thotë që jo meritat ti mbash për vete dhe përgjegjësitë t'u lësh tjerëve, por rreth parë përgjegjësitë e tjerëve ti bësh dhe përgjegjësitë tuat, borxhet e tjerëve ti bësh dhe borxhet tuat, e meritat e tua ti ndash me të gjithë tjerët. Në këtë kuptim, unë them që Partia Socialiste, lidershipi i saj në përgjithësi, duhet të kuptoj se ka ardhur një moment ku nuk mban më dhe ku duhet t'i ndihmojmë socialistët e jashtëzakonshëm, ata njerëzit e jashtëzakonshëm apo të zakonshëm, siç quhen rëndom, të ngrenë kokën. Nuk duhet na preokupoj asgjë më shumë se kaq. Do t'ju pyes më pas. Njerëzit e jashtëzakonshëm që respektojnë ligjin, që paguajnë detyrimet, që punojnë me orare pa orare për të çuar në shtëpi bukën e përditshme, janë arsyeja pse ne jemi këtu. Nuk ka arsye tjetër më të madhe dhe më të rëndësishme se kjo. Dhe ne jemi njerëz të zakonshëm, askush nga ne nuk është i pazëvendësueshëm, gjithkush nga ne është i nevojshëm. Askush nga ne nuk është i domosdoshëm, gjithkush nga ne është i zëvendësueshëm. Ajo çka nuk mund të zëvendësohet është energjia dhe pasuria kombëtare e cila shprehet në një popull të jashtëzakonshëm, i cili duhet të qeveriset me një devotshmëri po kaq të jashtëzakonshme. Edi Rama, nuk e ndërpreva Tirandën tuaj prej lideri popullor, por përpara se t'ju bëj pyetjen tjetër, doja t'ju thoja që sidoqoftë antikomunizmi im i njohur ose i afishuar, për arsye se kemi qenë në të njëjtën barikadë, ka qenë sidoqoftë shumë më i matur ose shumë më korrekt se sa deklarimet tuaja antikomuniste të asaj kohe. Si për shembull. Shumë më radikale. Nuk ka ndërmend. T'ju arri përsëris dhe një herë. Ti je antikomunist sallonesh. Prandaj do jetosh gjatë në poltron duke pritur e përcjell njerëzit të zakonshëm si puna ime. Zoti Rama, nuk je antikomunisti i barikadave. Zoti Rama, përpara sa në të vërtetë barikadat i kishit zënë ju në atko. Përpara sa të ju thatë pak më parë në përgjigjen e pyetjes së pashme që kishit vendosur që nëse do të angazhoheshit në një forcë politike, kjo do të ishte pikërisht Partia Socialiste. Pra duket se i kishit marrë një vendim të tillë, të kushtuar, po, një arsyetim të tillë. Doja të pyesja, pse nuk u antarësuat 3 vjet më parë, kur kjo forcë ju kandidoi për Bashkinë e Tiranës, 5 vjet më parë kur ju kandidoi kur ju emëroi ministër të kulturës, ose pse nuk e bët 2 muaj më vonë? Pse zgjodhet pikërisht këtë moment? Pra një moment kur sapo kishin mbaruar zgjedhjet lokale, kur Partia Socialiste kishte psuar një lloj goditje, kur brenda Partisë Socialiste kishte filluar një krizë e jashtëzakonshme për arsye të mosmarrëveshjeve të brendshme të grupit parlamentar dhe të raporteve midis kryeministrit dhe konkurrentëve të tij brenda partisë. Pse keni zgjedhur këtë moment dhe a ka lidhje kandidimi juaj me momentin e zhvillimit të kongresit? Vetëm ma sqaroni tamam, pse ky moment? Nuk besoj se do të thonë që këtë moment për hir të njerëzve të thjesht energjisë madhe të këtij vendi. Shiko, se ky moment mund njerëzit të thjesht kanë qenë dhe para 3 vjetësh këtu dhe mas 2 muajsh do të ishin përsëri aty. Janë disa nocione të cilat kur përmenden nga që besohen pak ose as pak dhe përmenden shumë rrallë, mund të krijojnë dhe hilaritet siç ju ndodh juve. Po unë do t'ju them sot një fjali, një slogan. Qeveria duhet t'jetë në lidhje me partinë dhe partia duhet t'jetë në lidhje me popullin. E dini kush është autori? Jo. Mund të më jepni një mendim tuaj për autorin? Qeveria duhet t'jetë në lidhje me partinë dhe partia duhet t'jetë në lidhje me popullin. Tony Blair vetëm 2 javë më parë në konventën e Partisë Laboriste. Natyrisht, nëse këtë do ta thoshte dikush ndër ne, jo vetëm ti, jo vetëm ju, po shumë kush nga komentatorët do qeshte dhe nuk do besonte në sinqeritetin e kësaj fjale, jo pa të drejtë. Jo pa të drejtë. Sepse dal nga dal, ashtu si pa u ndjerë,
Por jo pa kuptuar, kemi filluar të spostohemi aq shumë nga këto nocione cilat janë të patjetërsueshme nëse duam të kemi një politikë me vlera, aq shumë nga ata njerëzit e zakonshëm, nga ai populli të cilit njëri prej liderëve më të jashtëzakonshëm të planetit i referohet në një moment krize të brendshme të Partisë Laboriste, saqë nocionet elementare për cilat politika është krijuar si instrument në shërbim të mishërimit të tyre në jetën e përditshme, tingëllojnë si abstrakte dhe si komike. Jo, po ka mundësi mos postojnë ju nga pyetja ime, zoti Rama, si Në këtë kontekst e shikohet arsyeshme ta jepja këtë përgjigje në formë paranteze. Për sa i përket pyetjes tuaj, natyrisht pse nuk u futa 3 vjet më parë, apo 5 vjet më parë, apo 2 vjet më parë, apo 2 muaj më parë, janë afate kohore, cilat përmbledhen të gjitha në një fjalë. Përgjithsisht nuk e kam menduar, kur e kam menduar, kam qenë gjithmonë i prirur të mos ndaj përgjegjësitë e tjerëve, të mos marrë përsipër të meta nga të metat e tjerëve, të mos marrë përsipër faje nga fajet e tjerëve, sepse në fundit, në radhë parë, kjo është thjesht anëtar i një bashkimi vullnetesh, ku nuk përfaqëson më vetëm veten tënde, ku nuk flet më vetëm për atë çka ti je, çka ti ofron, çka ti bën, por do apo nuk do, flet dhe për atë çka shumë të tjerë janë. Dhe janë të tjerë cilët ti as nuk i ke zgjedhur dhe as nuk ke drejtën t'i përjashtosh. Sepse është një bashkim vullnetesh. Është një shoqëri të hapur. Dhe kjo luhatje ka qenë gjithmonë shumë e vagullt dhe përgjithsisht mendimi për të hyrë në Partinë Socialiste ka qenë gjithmonë një reagim ndaj tundimeve për të krijuar një forcë tre. Ndërsa pse hyra pikërisht tani, ka një përgjigje tjetër. Ka përgjigjen hyra tani sepse dëshiroj që të gjithë kapitalin tim ta vënë dispozicion të një partie, të një familje e cila më ka mbështetur dhe e cila sot është në krizë. Do t'ju pyes për ta vënë dispozicion pas më të voglin shqetësim apo pas më të voglin problem që ta ndaj si një sukses me të gjithë, duke vënë dispozicion dhe energjinë time jo të zakonshme për të debatuar dhe për të ndërtuar në shërbim të një familje ku natyrisht falsa energjia do të mund të përballoj edhe përgjegjësive të meta që nuk janë të mijat, por që do t'i shoh si të mijat. Zoti Rama, meqense folët pak më parë për këtë që ju e quani sallon, i cili në të vërtetë vazhdon të jetë i hapur prej 7 vitesh dhe pavarësisht ndryshimit të ngjyrës. Salloni prandaj quhet sallon se është i hapur, i mbyllur. Arredimit ti doja t'ju thoja ose doja t'ju kujtoja, por besoj që dhe ju e mbani mend, që në momentin që jeni kthyer nga Parisi për të zgjedhur për të shtruar detyrën e ministrit kulturës, sapo ishit emëruar në atë kohë, 7 ditë në detyrë, kam qenë i pari që ju kam pritur në këtë sallon, sikurse thash me një arredim të ndryshëm dhe pak më modest në atë kohë. Atëherë ke qenë antikomunist më i thjeshtë, tani je antikomunist më i mirë pikturuar. Gjërat gjithmonë sofistikohen, zoti Rama. Ju jeni shembulli më i mirë për këtë. Megjithatë, kam nxjerrë një insert të shkurtër televiziv nga intervista juaj e parë, i cili ka qenë perceptimi ose përgjigjja që ju më keni dhënë në përgjigje të pyetjes se si e konceptoni ju klasën politike dhe a jeni pjesë e kësaj klase politike. Le ta ndjekim dhe më pas dua t'ju jap një sekuencë nga momenti i antarësimit tuaj në Partinë Socialiste dhe ju vetë dua që të më jepni dallimin midis dyjave. Besoj që regjia ka gati materialin e parë, bëhet fjalë për muajin maj të vitit 1998. Me që e filluam me kravatën, unë desha të them që unë nuk përfaqësoj klasën politike shqiptare as stilin e përcaktuar të saj të veshjes, por një koncept të cilin e përfaqësoj dhe mbroj.
Dhe ju them që nuk jam as i pari as i fundit ministër kulture në një vend demokratik që nuk është përfaqësues i drejtë për drejtë i klasës politike. Pas kësaj deklarate të majit 1900. Nëse më lejohet, mund ta shikojmë edhe një herë. Po, besoj regjia mund ta kthejë edhe një herë. Po, do kërkoj disa sekonda për të rikthyer edhe një herë materiali filmik. Ka diçka që shkon, besoj që mund t'ju vënë dispozicion si dine. Jo, për të parë diferencën dhe për të kuptuar ç'na ka bërë politika. Me që e filluam me kravatën, unë desha të them që unë nuk përfaqësoj klasën politike shqiptare as stilin e parasaktuar të saj të veshjes, por një koncept të cilin e përfaqësoj dhe e mbroj. Dhe ju them që nuk jam as i pari as i fundit ministër kulture në një vend demokratik që nuk është përfaqësues i drejtë për drejtë i klasës politike. Përpara se të më thoni batutën tuaj, le të ndjekim dhe materialin e dytë, zoti Rama, kur tashmë jeni mbathur me një gravat roz dhe keni shkuar të antarësoheni në Partinë Socialiste. Zuar edhe shëndet, edhe të narroj partia. A shihni në dallim midis këtyre dyjeve, zoti Rama, momentit parë kur mbritet në qeverinë e zotit Nano si një përfaqësues i shoqërisë civile ose si një përfaqësues, sepse kjo fjalë është konsumuar tepër, i elitave të shoqërisë shqiptare, dhe nga ky moment kur i ulur në dhomën e vogël të Kismetit, keni marrë një pozë prej shumë të njohur dhe i mbërthyer, siç e thash, me gravat. A ka ndonjë transformim në jetën tuaj? Tani transformimi është kaq evident sa që çdo koment është i tepërt. Ose siç thoshte shkrimtari që më kot trokiste në dyert e lidhjes shkrimtarëve, elokuenca përpara faktit mbetet shterp. Që nga salloni, nga pamja, nga të gjitha. Ja dhe mendoj që i kam mbet përgjithsisht besnik konceptit tim, por mendoj gjithashtu që ka një metamorfozë të natyrshme, ashtu si kundër ka diçka tjetër më të rëndësishme se sa kjo metamorfozë për të nënvizuar. Nëse në atë vit, në atë moment, do të kisha pasur mundësi ta shikoja në film, gjithçka ka ndodhur, deri sot, padyshim që nuk do të isha tërhequr, do kisha pranuar ta jetoja si një eksperiencë të jashtëzakonshme, por jam i sigurt që do isha shumë i dëshpëruar për faktin se në atë vit, në atë moment, nuk e kam përfituar që progresi është kaq i vështirë dhe që mediokriteti është kaq heroikisht rezistent. Që zhvillimi është kaq i vështirë dhe që energjia shkatruese e klasës politike shqiptare është kaq e pashtershme. Që reformat do të ecin kaq ngadalë dhe që kaq shumë burgji të vjetra të sistemit të vjetër do të ishin ende sot e gjithë ditën të palëvizura vendit e kështu me radhë. Pra, nga një anë ka qenë një eksperiencë e jashtëzakonshme jetësore, kjo e drejtueshmja, ashtu si jam i bindur që të jetë e jashtëzakonshme dhe ajo që vjen më tutje, por nga ana tjetër është një fakt që duhet ta pranojmë që klasa politike shqiptare është konsumatorja më e pashpirtë e kohës së popullit shqiptar. Zoti Rama, përpara se ty në blogun e pyetjeve që kanë lidhje me raporte ose marrëdhëniet tuaja politike me kryetarin e Partisë Socialiste dhe një sër konkurrentësh ti brenda Partisë Socialiste. Si mund kuptohet salloni pa raportet mes njërit e tjetrit? Dua t'ju bëj një pyetje ku natyrisht kërkoj përsëri një përgjigje drejt për drejt që ka lidhje me humbjen e Partisë Socialiste në zgjedhjet lokale. Humbja tani nuk dua që të mynin kalkulimin në thoni që po të mbledhim përqindjet, po të mbledhim 5 vota këtu ose atje jemi kaq përqind më shumë apo kaq përqind më pak, duke ju referuar dënave zyrtare e Partisë Socialiste është vetëm 1% më shumë se Partia Demokratike, ndërsa duke ju referuar votave fizike është në minimumin e saj historik. Ka marrë më pak se sa në vitin 92.
Pra duke u nisur nga këto dhëna dhe jo duke bërë një arsyetim të sofistikuar të fitores, ju lutem dua një përgjigje. Pse e mendoni këtë rënje të Partisë Socialiste? Një gjë në parantezë. Ti je i sigurt se duke u antarësuar në Partinë Socialiste dhe duke bërë pjesë e debatit të brendshëm në Partinë Socialiste, apo duke vazhduar të jenë pjesë e debatit të përgjithshëm edhe si përfaqësues i Partisë Socialiste, nuk do të jem më pak i drejt për drejt, do të jem më i drejt për drejt. Nuk do të jem më pak transparent, do të jem më transparent. Nuk do të jem më i ndrojtur, do të jem më pak i ndrojtur, për shumë e shumë arsye. Prandaj, nuk do të bëj këtu kalkulime, këtu aty, por do të them atë që unë mendoj realisht. Partia Socialiste ka prekur fundin në raport me pushtetin. Ka një fundin në raport me pushtetin, ç'do të thënë? Ka prekur fundin, do të thënë që pasaj vjen opozita. Do të thënë të prekësh rër. Po. Ky është fakt. Ti fshihesh kësaj, do të thotë të shkosh symbylltas në një palë zgjedhje të tjera, të cilat do ta çojnë edhe më poshtë Partinë Socialiste, nëse thash ne do t'i fshihemi kësaj të vërtetë. Nuk ka as 1 milimetër rritje të Partisë Demokratike, por ka një rënje të Partisë Socialiste. Edhe ky është një fakt. Dhe dyja partitë mëdha kanë arritur në minimumet e tyre historike. Nëse të përqendrohemi është edhe ky një fakt, flas për shumën e votave. Dhe jam plotësisht dakord që Partia Socialiste nuk mund as ta shes si fitore dhe as ta përdor si fitore për të ngushëlluar veten e saj këtë që ndodhi në këto zgjedhje. Pse ndodhi? Ky është fakt. Dhe kur them Partia Socialiste, them gjithë ata njerëzit e zakonshëm që duhet bëjnë analizat dhe duhet nxjerrin konkluzionet dhe që e kanë për detyrë të mbajnë në pushtet Partinë Socialiste dhe që nuk ju lejohet të luajnë me pushtetin e socialistëve. Pushteti i socialistëve nuk është pushteti i disa personave, nuk është pushteti i atyre që mund të jetojnë mirë dhe në opozitë, por është pushteti i atyre qindra mijëra qytetarëve shqiptarë, jo vetëm socialistë, të cilët në 29 qershor të vitit 1997 i kanë kërkuar Partisë Socialiste të qëndrojnë pushtet dhe të rindërtoj Shqipërinë. Janë unë ata i quaj njerëzit ndaj cilëve socialistët ju kanë detyrim. Pse humbi? Rrjedhja e vazhdueshme e elektoratit të Partisë Socialiste është një rrjedhje e cila duhet analizuar dhe e cila duhet bëhet platformë për një ngritje të re të Partisë Socialiste. Socialistët që janë në drejtim të fateve të anijes socialiste duhet në mënyrë të pa diskutueshme të pranojnë se nuk janë pronar të një prone private, për cilët socialiste kanë fjalën. Ata që kanë dorë fatet e Partisë Socialiste, zoti Nano, zoti Ruçi, zoti Meta, të gjithë mund të fusim edhe të tjerë, nuk duhet absolutisht fshihen kësaj të vërtete, por duhet pranojnë këtë fakt. Unë, si një antar i Partisë Socialiste, që ka mundësinë të jem këtu, jo si ata qindra mijëra që nuk kanë mundësi të jenë këtu, e pranoj këtë fakt dhe e njoh si përgjegjësi edhe timen. Ku ishte defekti? Pse humbi Partia Socialiste, zoti Rama? 1, 2, 3. Partia Socialiste ka qysh në qershor të vitit 2001 që nëse do referohemi Tony Blairit, ka humbur lidhjet me popullin dhe me qeverinë. Që ç'do thotë kjo? Pra, qysh për vitit 2001
Partia Socialiste nuk qeveris normalisht. Ju besoni që është në krizë plot? Nuk qeveris normalisht, dhe kjo, për fat mirë, jo pse Partia Socialiste nuk I ka burimet njerëzore për të qeverisur normalisht, jo për faktin se Partia Socialiste nuk I ka mekanizmat dhe kulturën e nevojshme, politike dhe memorien e nevojshme historike, për të ftuar në qeverisjen e vendit ata që do t'i mundsonin një qeverisje të shkëlqyer, por për faktin se Partia Socialiste është përfshirë në një krizë rritjeje. Ç'do të thënë krizë rritjeje? Krizë rritjeje do të thënë që fryma liberale e debatit, e të pasurit të alternativave të brendshme, gjë që ka qenë një fakt I pranuar nga të gjitha, apo jo? Po. Se unë nuk dua t'i referohem përsëri, mund të qëndroni. nuk dua t'i referohem përsëri zotërisë që drejton opozitën, po që dali kryetari I opozitës dhe të thotë se çdo ndodhi në Partinë Socialiste, nëse 15 minutat e sotme të fjalimit kandidatëve bëhen 5 minuta herës tjetër, ndërkohë që në Partinë Demokratike kemi një asamble me mesësh dhe një njeri dhe një drejtues shurdh, mund të përqendrohemi te Partia Socialiste? Atëre, pra, është dyshim shumë I madh. Atëre, alternativat, mendimin ndryshe, lëvizjet jashtëzakonisht interesante dhe progresiste që kanë ndodhur brenda Partisë Socialiste, artikulimet si ai I vitit 98, që është një artikulim historik për pluralizmin në Shqipëri, që nuk e di sa do të ishte e imagjinueshme të ndodhte sot, kur kryetari I Partisë Socialiste u zhvesh nga çdo pushtet. Fillimi 99-s, po. Më fal pra, I referohem Kongresit. Do më falni tani që t'jem I pasakt në datat e historisë një partie ku kam hyrë vetëm 2 javë më parë, po. U zhvesh nga çdo pushtet. Zhvilloi një fushat si një individ. Rimori Kreu në Partisë. Dhe aty, kur në çdo forcë shqiptare, ballkanike, post-komuniste, do të ndodhte revanshi I natyrshëm, ndodhi ribashkimi, rindarja e pushtetit dhe u vendos një bazament për një periudhë qeverisje që shënon një kthes merit për cilën kanë të gjithë ata që e bën dhe merit për cilën natyrisht kanë ata cilët sot nuk e di për çfarë lloj dreqi që ju ka hyrë në bark, shikojnë vetëm të këqijat e njëri tjetrit, ose kanë një vullnet për të parë dhe për të zbuluar të këqijat e njëri tjetrit. Kush e ka përgjegjësinë për krizën? Më fal. Dhe që të vi pse e quaj krizë rritjeje. Pra, erdhi një moment kur Partia Socialiste duhej të reformonte 2 gjëra, po t'i reformonte realisht dhe thellësisht. Të reformonte modalitetet e jetës saj të brendshme, çka do të thotë që I bëri me 8 rregullat e djeshme, zotë. Çka do të thotë, mund të flasim edhe për atë, të reformonte mënyrën e komunikimit normal midis grupesh, të cilat tashmë ishin ravizuar qysh atëre, dhe njëkohësisht të fillonte të mendonte për reformimin rrënjësor të programit të saj. Nga një program emergjence në një program zhvillimi. Reformim që nuk ka ndodhur sot dhe gjithë ditën. Dhe vim në momentin kur një kryeminist socialist, dhe nuk po përmend emra sepse jam I bindur që Partia Socialiste do të dalë nga ky qerthull fal kontributit të gjithëve, bën një eksperiment të gabuar,
duke akumuluar më shumë pushtet për atë që mund quhet rrethi i mbështetësve dhe duke kërkuar të kthej Partinë Socialiste në një parti unitariste. Eksperimenti ka buar. Këtë po e bën zoti Nano? Flasim se ka precedent kjo që ndodh sot. Dakor? Pra, flasim tani për vitin 2001. Jemi në vitin 2001. Po flisim për zotin Meta, po. Ndodh kputja e mekanizmit, ndodh ajo çka është e natyrshme, por njëkohësisht dhe shumë e rrezikshme, prej e cilës bien shumë kollaj partit përgjithsisht majta dhe pa eksperiencë gjatë qeverisje, që në një moment caktuar suksesi bëhet premis dështimi. Kemi qeveri të mbi ngarkuar me zëvendës ministra e kujtës së çfarë, thjesht dhe vetëm për t'ju treguar një grupi caktuar njerëzish, cilët nuk ndanin po të mendim, cilët nuk kishin po të pikpamje, se ju nuk mund të jeni pjesë e suksesit, sepse ju jeni pjesë e dështimit për shkak se ju mendonit ndryshe dhe donit një kryeministër tjetër ku diun se çfarë. Ju keni qenë frymëzuesi i unitarizmit zotit Meta? Më falni një sekond. Unë nuk përjashtoj, po të them, dhe njëherë tjetër kam 3 herë që po e përsëris, dhe jo për demagogji, veten time nga asnjë përgjegjësi, qoftë dhe nga përgjegjësitë cilat nuk i kam, për faktin se unë flas sot si një përfaqësues i Partisë Socialiste, nuk flas këtu si Edi Rama, analist, komentator antikomunist. Dhe në këtë aspekt kemi momentin më krucial. Një lëvizje reakcion, jo aksion, një reakcion ndaj gjithë kësaj trysnie që krijohet në kundërshtim me sensin historik të Partisë Socialiste. Partia Socialiste është një parti që u ngrit një sens historik caktuar, u ngrit me një frym liberale, u ngrit me një konkurrencë alternativash, u ngrit edhe mbi aftësinë për të aventuruar të kryetarit vet, që ishte në fakt në themel të këtij oazi liberalizmi në një sistem pluralist ku partitë e tjera janë bunkere të mëdhenj e të vegjël. Cila ishte lëvizja e reaksionit të kryetarit? Kjo lëvizje, që ishte një reaksion ndaj trysnisë, sjell në precedentin që theu atë bukën socialiste. Bllokimin e një qeverie socialiste nga një pakitë socialiste. Ishte një precedent që vazhdon përsëritet dhe që mund vazhdoj të përsëritet deri atëherë kur ne do duhet të ndalemi, të ulemi dhe të zgjidhim problemin në rrënjën e vet. Cili ka përgjegjësi? Nëse nisem, kjo që më kërkoni ju mua tani, është pikërisht gabimi që ne nuk duhet bëjmë. Ne. Ju se unë ju do ta bëni këtë gabim sepse merrem me mospërsëritjen e gabimeve tuaja. Unë kam drejt ju pyes. Ju do ta bëni këtë gabim se keni nevojë për audiencë. Ne nuk do ta bëjmë këtë gabim. Ne duhet, megjithatë ka një përgjegjës, ka një emër. Natyrisht ka përgjegjës, shkaktari i krizës. Duhet të shkojmë tek rrënjët e problemit. Nuk duhet të kapemi tek degët, duhet të shkojmë ke rrënjët. Dhe rrënja e problemit është Partia Socialiste nuk mund të ecë më tutje pa u ndalur dhe pa stabilizuar mbrojtjen e pakicave, mbrojtjen e mendimit ndryshe dhe garantimin e shumicave. A mund ma vendosësh këtë analizë në truallin aktual? Gjë që do të bëhet, vetëm nëse bëhet në mënyrë të sinqertë, vetëm nëse bëhet në mënyrë të vetëdijshme dhe vetëm nëse bëhet jo për hir të interesave të njërit e tjetrit, po për hir të interesave të qindra e mira qytetarëve socialist ose jo socialist. Ma vendosni këtë terren aktual, këtë analizë. Në terrenin aktual, zoti Rama, është përgjegjësi e grupit bllokues zotit Meta apo është përgjegjësi e kryeministrit Nano? Nëse ju mendoni se këtu është çështje grupesh, jeni naiv. Nëse ju përgjegjësia nuk është neter. Nëse ju e thoni këtë, atëherë për audiencë jeni në detyrë. Unë nuk do të guxoja të mendoja për një moment se midis, po marr me radhë,
Sabit Brokës dhe Servet Plumit ka një ndarje të atill sa që t'jenë në dy grupe konfliktualisht dhe përfundimisht të kundërvendosura. Nuk do të mendoja kur që midis Petro Koçit dhe Ilir Zelës ka një ndarje të atill që t'jenë midis dy grupeve dhe t'jenë të vendosura. Ashtu sikur nuk do të mendoja që midis Fatmir Xhafës dhe Ndrej Legisit të ketë midis një Nanës dhe përplasje Metës. Ky është një problem disi më ndryshe. Këtu kemi një personalizim të raportit mes individit dhe partisë, kemi një mbi ngarkesë me vetëknajsi dhe njëkohësisht me arrogancë nga të dy bashk. Nuk bëj asnjë dallim. Të dy bashk. Sipas jush këta dy përshkatrojnë Partisë Socialiste? Të përfshirë, jo vetëm në një vullnet negativ për të parë tek tjetri, tek njëri tjetri, vetëm negacion, por njëkohësisht të përfshirë në këtë vorbull edhe për një arsye tjetër, për mungesën e analizës së shkaqeve që sjellin këto pasoja. Të gjitha këto që shohim janë pasoja, shkaqet janë më të thella. Shkaqet janë aty ku thash, në sistemin e garantimit të individit në Partinë Socialiste. Në sistemin e garantimit të forumeve në Partinë Socialiste, sepse nuk ka mundësi që e njëjta kryesi me tjetër njerëz, një herë është një fole mëkatarësh, një herë është një tempull i disiplinës. Nuk ka mundësi. Kjo që thoni ju, zoti Rama, mund të përmbledhet me pak fjalë një Parti Socialiste për të zgjidhur krizën pa Nanën dhe Metën? Përkundrazi. Çdo përpjekje, çdo tundim, çdo adresim i problemit tek fajsimi ekskluziv i personave nuk është zgjidhje e krizës, është thellim i krizës. Po si është se kjo është abstrakte tani? Kjo nuk është ka një përgjegjës kriza, hiç ka një abstrakte. emër. Kjo nuk është hiç abstrakte. Ose ka dy emra. Flasim, mos i ngatrojmë gjërat. Flasim për një krizë të pushtetit, është një krizë e pushtetit, pra e forcës në pushtet. Flasim për një krizë të partisë si formacion që kërkon një riorganizim. Sa po më thatësh personalizimi Flasim për një krizë programit dhe nëse vim te grupet, më pyet për grupe. Unë nuk shoh grupe këtu. Unë shoh njerëz të cilët në momente të caktuara kur pushteti apo kur trupa qeverisëse te i kalon të drejtën duke mbyllur syt përpara shumë problematikave dhe duke arritur tek presimi i këtyre njerëzve, bëhen bashkë. E njëjta gjë ndodhi përpara 2-3 vjetësh. A mund të bëj një pyetje, cila është përgjegjësia e zotit Nanon në rastin aktual? Dhe pastaj do t'ju pyes cila është përgjegjësia e zotit Meta. Dgjoj tani. Vetëm të flisni konkretisht. Dëshiroj që të flasim me shumë precizion dhe dëshiroj që të flas për të dhënë një kontribut i cili do ta ndihmojë Partinë Socialiste, jo për të sjellë një tjetër zhurmus në Partinë Socialiste. Çka do të thotë? Që janë disa gjëra të ndara dhe të ndjekin fillin, sepse sa dëgjove fjalën e parë kritike që unë thash në adresë të kryetarit partisë apo të ish kryeministrit, menjëherë më ndaloi bisedën dhe tani kërkon të qëndrojmë në bisedat me një persona. Kjo studio nuk është zyra e organizatës bazë Partisë Socialiste ku flitet për të gjithë problemet. Prandaj po e pyes konkretisht. Pra, nëse unë këtu nuk jam për të qëndruar dhe për të stimuluar atë që është në fakt njëri nga shkaqet e problemit, që është tej personalizimi i problematikës, tej personalizimi i qeverisjes, tej personalizimi i oponencës dhe në fundit tej personalizimi i raporteve midis dy njerëzish, cilët nuk kanë për
detyrë të bëjnë krushime me njëri tjetrin, nuk kanë absolutisht për detyrë të kenë raporte afektive me njëri tjetrin, po për sa kohë janë dy vullnete të lira që nuk përfaqësojnë thjesht dhe vetëm veten e tyre, por përfaqësojnë shumë e shumë më tepër njerëz, sepse kur flasim për pushtetin e Partisë Socialiste, e thash edhe një herë, pushteti i Partisë Socialiste nuk është pushteti i kryetarit të partisë, nuk është pushteti i një individi, një tjetri. Pushteti i Partisë Socialiste është pushteti atyre socialistëve aty poshtë, si e trin me zëmër të ngrirë, jo thjesht dhe vetëm për faktin që aman pajtohuni ju se ne s'dua mu e drita, por për faktin se janë ata qindra mijëra socialistë që e dinë se nga vim. Janë ata qindra mijëra socialistë që i mbajnë mend mirë plagët, i mbajnë mend mirë plagët dhe shihen e hidhur të të gjitha vuajtjeve që kanë pësuar gjatë gjithë kohës që u desh për të sjellë në pushtet Partinë Socialiste. Si zgjidhet jo me Partia Socialiste duhet të ulet, si zgjidhet konkretisht 1, 2, 3. Ju thash, një Parti Socialiste pa në 19, një Parti Socialiste, si zgjidhet kriza? Po më kërkon tashti po për këtë ju kam ftuar. Një deus ex machina që unë nuk e kam. Unë po të them që, dhe më duket se nuk po them pak, po them që në radh parë duhet që t'jemi të vetëdijshëm që ky është një pushtet i cili ka pësuar një konsumim dramatik. Dakor? Duhet t'jemi të vetëdijshëm që qytetarët shqiptarë na votojnë ende për të qenë një forcë qeverisëse, sepse nuk kanë alternativë. Duhet jemi të vetëdijshëm që jemi këtu, jo thjesht dhe vetëm për arsyen tonë, të dëshirës apo të vullnetit tonë, kam unë dëshirë dhe vullnet që t'jem këtu dhe jam këtu, dhe nesër unë them, jo më unë do hiki nga bashkia, do t'a lë bashkin, do t'i çoj në opozitë. Këtë do çoj në opozitën. Këtë do çoj në opozitën. Po këtë ka pozitin nano. Do ja lë bashkin unë, sharlatanëve ordiner. Kujt do ja lë bashkin? Kujt do t'ja lë unë? Gjithë ata qytetarë që ditën e diel të 12 dhjetorit u çuan dhe erdhën kutitë në votimit. Kujt do t'ja lë unë të gjithë ata fëmijë të cilëve prindërit e tyre ju kanë thënë kur më kanë parë mua në televizor ky xhaxhi do na bëj shkollën dhe kopshin. Kujt do t'ja lë unë pensionistët cilët jo vetëm kanë vojtur atëre, po që sot kanë nevojë për më shumë vite. Pra, në këtë aspekt, në këtë aspekt nuk është kështu biseda. Biseda shtrohet ndryshe. Të ulemi të gjithë me modesti, dhe jo me modesti, por në gjunjë përpara popullit shqiptar, përpara popullit socialist, dhe të gjejmë të gjithë arsye për të parë tek njëri tjetri energjitë pozitive dhe aftësitë për të zgjidhur problemin. Nuk është vonë, u shpreh dy janë parë që ka veshur opingat dhe ju e dini që kur vishen opingat. Po lëre punë opingat tani se jo. Çështja e opingave është një çështje cilën dhe mund ta diskutojmë, por nuk jemi këtu për të hyrë në këto debate pa kuptim. Nuk jemi këtu as për të gjetur se kush kap atë barcaletën e parë të Bar Westit, nuk jemi këtu as për të thënë batutën më të bukur, nuk jemi këtu as për të hedhur përshtyme balë me njëri tjetrin. Nuk kemi as për të folur për gjëja kryesore që të gjithë ne duhet bëjmë është që duhet të rektifikojmë në mënyrë të menjëhershme qëndrimin ndaj njëri tjetrit, duhet të mos harrojmë se kur ne dalim dhe përshtym dhe baltosim njëri tjetrin, ne japim shembullin më kuptim plot që ne jemi absolutisht në borxh me të gjithë ata që na shikojnë. Zoti Rama, kështu që ti lëm këto. Jo, t'ju bëj ajo që unë mendoj është që ne kemi mundësi të plota për të vazhduar të qeverisim dhe për të bërë sukses. Ne duhet të kuptojmë dhe e thash në fillim, ka dy probleme themelore. Reformimi i modaliteteve që garantojnë bashkëtesën në Partinë Socialiste, e para, dhe dyta, reformimi i sa më shpejt i programit qeverisës Partisë Socialiste. E kuptoni ju që problemi qoftë i qeverisjes apo i qeverisë sa tërshme, qoftë i qeverisë sotme, është një problem i cili është në radh parë një problem i qeverisjes. Nuk është një problem se dolën atje disa individ, cilët kanë e kemi diskutuar këtë problemi i reformave. Kanë të drejtën e tyre, kanë të metat e tyre. Të gjithë ata e kanë një vend në Partinë Socialiste që e kanë garantuar vetë. As jo u ka falur njeri,
dhe as ju a heq do t'jeri. Kanë 12 vjetë mbajnë në Qoftë mënyrë ata perfekte. që votuan, kjo është ajo që bie gjithmonë kur këtu flasin socialistët. Po, megjithatë, Nuk është fajim që rripin e pantallonave socialistët e kanë gjithmonë të lirë zotë shpresoj Rama. që preferencat E mikrofonave opozitare të klan. pronarit klanit mos ta kthejnë këtë një ditë në një minë për socialistin e radhës që do ulet tu. Jo, a ka mundësi t'ju ndërpres tash sepse pak më parë bët Këtu të ndalemi, fal. Po. Këtu të ndalemi. Pra, problemi është i ndërlikuar, po është dhe i thjeshtë. Kemi kurajo dhe vullnet ta shikojmë të vërtetën në sy apo nuk kemi? Këtë pyesni Unë zotin mendoj Nano, zotin Meta, por që ne kemi kurajo dhe vullnet dhe që midis nesh kemi të gjitha mekanizmat, të gjitha energjit, të gjitha burimet njerëzore për të dalë nga situata. Këtu nuk është puna për t'i lënë topin njëri tjetrit, për të krijuar situata barikadash ku ai që është në barikadën tjetër është më armik se sa në fakt kundërshtari natyral që është opozita, por është o zotë Rama, që koha mos flasim përgjithësi. për të ulur dhe për të folur. Ju lutem, Ju më që po mos flas flasim shumë konkretisht, përgjithësi. Ju mos thatë flasim pak më parë, përgjithësi. duke replikuar në drejt për drejt me një deklarim të kryeministrit, po natë karrige 2 javë më parë kur tha që mund të shkojmë zgjedhjet parakoshme, në qoftë se nuk binden pakicat brenda partisë, ju thatë, unë nuk mund t'i lë pensionistët, nuk mund të lë këtë, nuk mund të lë këtë. Nuk më citon dot me nivelin e dur, prandaj vazhdo. Jo, nuk ka nevojë t'ju citoj me nivelin e dur sepse jeni sofistikuar aq shumë sot në deklarata Jo, për të mos prishur marrëdhëniet as me Nanon, as Po, me m'vjen shumë keq, Metën, unë- as me socialistën e thjesht. Po pyetja ime është drejt Unë për jam drejt. A do shumë i kandidoni ju drejt për për postin e kryetarit të Partisë Socialiste në këtë kongres? Tani A do kalojmë bëni ju garanti këtyre pensionistëve, fëmijëve Tani e tjerëve këtu- që mos ju marr pushtetin opozita? tani këtu po kalojmë në një botë tjetër. Unë mendoj që Jo, po është pyetje drejt për drejt. nëse kishte diçka në gjithë sa unë thash, lidhur me krizën, lidhur me problemet, lidhur me ato që ju quani grupe, që unë nuk i quaj grupe, unë i quaj lëvizjet brendshme brenda grupit parlamentar për arsye që qëndrojnë jo thjesht dhe vetëm tek Lëvizjet individët, brendshme që po formëzojnë për grupe, arsye zotë që Rama. qëndrojnë në themelin e problematikës së pushtetit Partisë Socialiste. Dhe nëse unë them që Partia Socialiste ka kputur lidhjet me qeverinë dhe me popullin e vet, kjo është gjë që është Do kandidoni apo jo? është për sa i përket kësaj pyetje, unë nuk dëshiroj t'ju përgjigjem. Pra nuk thoni as po as jo. S'dëshiroj fare. Si e të ka përgjigjem pritur kësaj zoti Nano antarësimin tuaj në Partinë Socialiste? Besoj mirë. Nuk keni kontaktuar me të? Patjetër, më ka telefonuar nga Brazili, një telefonat mjaft miqësore. Ç'marrëdhënie vazhdoni të keni me Nanon? Nuk duhet, ose më duhet ju nënvizoj faktin që ka qenë kontribut ose vendimi drejt për drejt i Nanos për fshirja juaj në politikë. Sa herë do të diskutojmë lidhur me këto probleme, natyrisht do të hym tek marrëdhëniet dhe do hym dhe tek faktet cilat për mua nuk kanë asnjë rëndësi dhe asnjë vlerë. Nuk jemi këtu për të diskutuar për këto. Ajo çka unë më them Ju është keni një që goxha marrëdhëniet kumbar e mia politik në këtë aspekt. me zotin Nano janë marrëdhënie korrekte, janë marrëdhëniet midis një kryetari bashkie që është mbështetur nga partia që drejton zoti Nano dhe një kryeministri që është kryeministri i partisë që më ka mbështetur. Pra, janë të gjitha arsyet për të pasur me zotin Nano një marrëdhënie korrekte. Si gjykoni qeverisin e zotit Nano këtë vit? Të suksesshme apo të dobët? Unë mbroj mendimin që nëse duam ta shikojmë të vërtetën në sy, qysh prej vitit 2001, Partia Socialiste nuk po qeveris në raport të drejt me aspiratat e elektoratit vet, në raport të drejt me aspiratat e popullit shqiptar. Çka do të thotë që unë mendoj se Partia Socialiste mund të prodhoj një qeverisje shumë më të mirë dhe nuk them një qeveri, them një qeverisje shumë më të mirë dhe këtu nuk është çështje personash, këtu është çështje sistemi. Partia Socialiste është aktualisht në një sistem të gabuar bashkëtese dhe në një sistem të gabuar programimi të qeverisjes. Po me zotin Meta, ç'marrëdhënie keni zoti Rama?
marrëdhëniet që si kryetar bashkie kam pasur me një kryeministër të partisë që më ka mbështetur, marrëdhënie korrekte. Ndërkohë, është deklaruar publikisht ish presidenti i vendit zoti Recep Mejdani për një kandidim të mundshëm për kreun e Partisë Socialiste në kongresin e 12 dhjetorit. Meqense ju personalisht nuk më datë një përgjigje nëse do kandidoni apo jo për postin e kryetarit të Partisë Socialiste, si e gjykoni kandidaturën e zotit Mejdani? Unë në këtë studio mos gabojmë, kam ruanit njëjtin mendim? Shprehur mendimin se kam qenë një qytetar i nderuar shqiptar në presidencën e Recep Mejdanit. Dhe mendoj Let na e vendos regjia, e kam gjerë të sekuencë filmike në fakt, duke menduar që do më jepni përgjigje të ndryshme, po me sa shoh është i vetmi rasti po qëndroni koherent. Po regjia le që Unë e konsideroj presidentin Mejdani një figurë e cila do t'i mungoj gjatë asaj zyre. Nga të gjitha aspektet, një figurë e cila ka nderuar Shqipërinë dhe më ka nderuar mua si qytetar i Shqipërisë. Unë jam ndier i nderuar që kam qenë qytetari i një vendi që ka pasur president zotin Recep Mejdani. vazhdoni të qëndroni këtyre deklarimeve, zoti Rama? Po unë sa fillova diçka që ishte simetrike për profesor Mejdanin dhe kjo tregon që kam qenë boll i sinqert atëre në raport me pyetjen tuaj, siç mendoj se jam përgjithsisht boll i sinqert me pyetjet që më bëhen. Dhe fakti që fillova të them po të përgjigj, domethënë që nuk kam ndryshuar mendim. Si gjykoni kandidaturën për kjo nuk do të thotë që nesër te Korrieri të dalë titulli Rama 2 pika, unë kundër Nanos mbështes Mejdanin. Në fakt e mbështesni? Në fakt, me thënë të drejtën, unë mendoj që Partia Socialiste, kryetari i Partisë Socialiste, të gjithë ata që kanë një mandat përfaqësimi në Partinë Socialiste, duhet të jenë krenar që jemi pjesë e një partie ku konkurenti, njëri ndër konkurrentët, për postin e kryetarit partisë, nuk është një ballis i lodhur që i ka shërbyer komunizmi dhe pastaj merret me humor me varrim zhvarrime dhe pastaj e morën e vun atje për të bërë 2 vota në bunkerin e Partisë Demokratike, po është një profesor me disa grada shkencore, me disa titull honoris causa, i cili i bën vetëm nder Partisë Socialiste, i cili i bën vetëm nder socialistëve shqiptar, i cili i bën vetëm nder jetës politike shqiptare. Ne duhet të jemi të gjithë krenar për këtë dhe duhet të jemi krenar që në këtë parti janë premisat për të pasur këtë lloj konkurrence. Nga një anë, kryetari i partisë, që është memoria historike e Partisë Socialiste, nga ana tjetër, ky njeri A është një zgjidhje për të shmangur personalizimin e pushtetit brenda bëjmë gjithçka që të krijojmë një shembull të një fushate parakongresuale, siç e meritojnë ata socialistët e jashtëzakonshëm që nuk kanë mundësi të vinë këtu. Dakor? Unë këtë mendim kam. A është një zgjidhje, zoti Mejdani, për të shmangur personalizimin e pushtetit e brenda Partisë Socialiste? Zgjidhja për problemet e Partisë Socialiste nuk është një person i vetëm, cili do qoftë ai, por është bashkimi i vullneteve të gjithë këtyre njerëzve, është zbulimi tek vetja i kurajos dhe i fuqisë për të parë tek njëri tjetri jo cilësitë negative, rizbulimi tek vetja i aftësisë për të mbajtur gjuhën
kur në majtë saj të vjen një fjalë e padenjë për antarin e familjes tënde politike, është në një përpjekje të përbashkët për të reformuar sistemin. Kjo është që demokracia nuk funksionon mbi bazë vullnetesh individuale mbi njerëzish. Demokracia natyrisht ka nevojë për lidera, demokracia natyrisht ka nevojë për udhëheqës, demokracia natyrisht ka nevojë për frymëzues, po demokracia në atë parë ka nevojë të respektohet si frym duke ndërtuar sisteme. Partia Socialiste sot nuk e ka sistemin adekuat të mekanizmave të saj të brendshëm për të garantuar që të mos ndodhi kjo që po ndodh. Duhet bëjmë këtë sistem. Mbasi të kemi bërë këtë sistem adekuat mekanizmash, do të jetë shumë më lehtë të shmangim krizat dhe natyrisht do të jetë dhe shumë më komode të zgjedhim liderat. Atëherë le të ndjekim një spot shkurtër publicitar të kompanisë Vodafone, që është dhe sponsori zyrtar i emisionit Opinion, dhe do rikthehemi në studio për pyetjet e fundit të intervistës sotme. Është një spot i shkurtër. Ky program mundsohet nga Vodafone. Jemi rikthyer përsëri në transmetim të drejtë për drejtë në këtë intervistë me kryetarin e Bashkisë Tiranës dhe socialistin më të ri, pionerin më të ri të Partisë Socialiste. Zoti Rama, jeni shprehur sot në një deklaratë gjatë një konferencë shtypi në mos gaboj për problemin e buxhetit për arsimin që kriza e Partisë Socialiste është çështje personale. Në mos gaboj ka qenë ky formulimi? Është krizë personash. Personash. A mund të më shpjegoni ç'do të thënë krizë personash? Krizë personash në një sistem që prodhon tej personalizim të pushtetit, prodhon tej personalizim të raporteve midis, mund ta them, gjelave pa dashur të fyes kënd. Do me thënë, prodhon situata si kjo ku jemi sot. Prandaj unë them që nga një anë duhet zgjidhim këtë çështje të sistemit, nga ana tjetër duhet zgjidhim çështjen e programit. Ne kemi nevojë të shkojmë në Kongres, jo duke u hallakatur e duke dhënë deklarata kundër deklarata e duke u ndarë në kampe për procedura. Për statute, jo po kjo pika këtu, në pikën F6 të 37-as thuhet kështu, dheja bëhet edhe, ne nuk kemi nevojë për këto, ne kemi nevojë për një rishikim rrënjësor të gjithçka e kemi bërë mirë dhe të gjithçka e kemi bërë keq. Ne kemi nevojë për të zbuluar gjithsecili çfarë ka për t'i dhënë Partisë Socialiste dhe jo çfarë ka për t'i marrë. Ne kemi nevojë t'ju adresohemi edhe një herë socialistëve, mbasi t'u kërkojmë falje për të gjitha vuajt dhe peripecitë që ju kemi sjell me këto sherrë pafund e me këto përballje reciproke pa asnjë karar. Kemi nevojë të ulemi dhe të shikojmë programin. Nuk mundet dot të qëndrojmë në pushtet aq sa do të na duhet detyrimisht derisa të kemi një opozitë të përgatitur për ta marrë pushtetin. Dakor? Dhe jo një shurdh që drejton një asamble me mecësh atje, por për shembull, kemi një vit, s'po ndajmë akoma çështjen e shkumcit të drasës zezë me Ministrinë e Arsimit. Jemi në situata ku duhet bëjmë reforma të shpejta. Po jo, kjo është reale. Jemi në situata ku duhet bëjmë reforma të shpejta. Jemi në situata ku duhet ulemi dhe të diskutojmë, ku duhet kemi grupet tona të punës për reforma. Qeveri që s'ka 2 ministra, zoti Rama. Ku duhet kemi, mund të vidh aty pa asnjë merak, po të mbaroj çështjen që është më themelore, se kur flasim për buxhetin, që është thelbi në fundit i qeverisjes, që është arsyeja pse ka një qeveri. Keni folur dhe një para një viti në studio kur është bën buxheti vitit 2003. Kur flasim për buxhetin, është lajmi i nënt dhe s'kuptohet se çfarë flasim.
Kur flasim për krizat menstruale, është lajmi i parë. Nuk mund të jetë kështu. Buxheti në fundit është themeli i filozofisë qeverisëse. Me një buxhet ku për 360 e sa njësi vendore ka investime për rrugët, flas që nga Tirana deri në Tropoj e deri në Sarand, bashki e komuna, pak a shumë dhe pak më pak se sa për rekonstruksion repart dhe ushtarake, ne nuk kemi ku shkojmë. Ne nuk kemi shteti më militar i planetit, që do kemi më shumë investime për repart dhe ushtarake, për rekonstruksion reparte se sa për rrugë. Për rrugë në Tiranë, për rrugë në Durrës, për rrugë. Do hyni në konflikt me zotin Majko, zotin Rama. Zotin Majko është miku im, është një ndër ministrat më të respektuar, ka bërë shumë në atë sektor, po unë flas për një filozofi. Këtu nuk është çështja ty në konflikt me zotin Majko, apo ty në konflikt zoti me mushi me mua, apo ty në konflikt se ne nuk kemi baraktar, nuk kemi në kuvendin e Lezhës këtu, më fali Nikola. Si jemi këtu në kuvendin e Lezhës, që kemi ardhur gjithë princat, edhe Skënderbeu tashti po na bashkon dhe po na thotë shiko se duhet jemi bashkë për mirën e ardhmit. Buxheti nuk mund të flitet 2003 zotin Rama kur 10 vjet i keni dhënë kurudhave $120 milion. Jemi këtu për një filozofi qeverisje që do t'i ndihë zhvillimit. Jemi këtu dhe çdo ditë që jemi këtu dhe çdo ditë e humbur me këto gërmëre është një ditë më pak në shërbim të gjithë atyre njerëzve të cilët na kanë votuar për të qenë këtu. Dhe nuk mund të vazhdojmë të jemi këtu me një buxhet i cili vazhdon dhe coptohet dhe fragmentohet dhe segmentohet dhe kthehet në thërrime pa prioritete të qarta, pa si mund të jemi akoma këtu ne mbas zgjedhjeve të ardhshme. Nëse ne nuk do të jemi në gjendje të japim Shkodrës, qytetit të Shkodrës, një rrugë hyrëse në qytetin, në kryeqytetin e Veriut. Hyn në Shkodër, sigurisht në Kandahar. Thas me patate dhe me qep nga një anë, thas me patate dhe me qep nga ana tjetër. Mjerim, varfëri, shkretim. Si mund marri fonde Shkodra kur i merr Tirana zotin Rama? Fali sekondë tani mos po lëri tani këto thashë themet e sallonave tani. Unë po flas për gjëra konkrete. Ne nuk mund të jemi këtu pa e rikthyer buxhetin në një qëllim të zhvillimit të vendit dhe jo në një qëllim të çdo dikasteri që vepron në mënyrë të copëzuar pa një filozofi qeverisë që duhet koordinohet nga kryetari i qeverisë dhe që duhet të koordinohet në bazë të një programi të miratuar si një program sfide. Ai keni thënë kryeministri dhe ministri të financave këto zotin Rama. Sot qeveria social-demokrate gjermane duhet çojë në parlament një nga reformat më dramatike për historinë e partisë vet, reformën e pensioneve. Duhet të shkojë në parlament dhe të thotë se si e qysh një qeveri e majt e ardhur në pushtet me premtime për pensionet do të veprojë si një qeveri e djathtë për arsye të brendshme. Dhe e dini ju se çfarë debatesh ka organizuar kancelari, se çfarë tryezash, se çfarë lufte e brendshme deri domethënë në çdo detaj, se çfarë përpjekje për të bindur të gjithë deputetët që të votojnë këtë reformë. Çfarë muhabeti? A ja keni bërë këto vërejtje kryeministrit dhe ministrit të financave? Po nuk është, unë i qëndroj bindjes që kjo është filozofi që duhet ta përqafojmë të gjithë. Kjo nuk është çështje se si thash, ne nuk jemi në kuvendin e Lezhës këtu, jemi mbledhje. Po ka njëri që veprimi nuk do të ekzekuton tek një buxhet i cili ka një arsye. Ka një arsye për të qenë. Kemi kaq kohë që kërkojmë, kam kaq kohë që them. E dini ju pse Tirana nuk ka semafor? A e dini pse Tirana nuk ka semafor? Sepse me ligj është e thënë që të gjitha të ardhurat që sigurohen nga automjetet në forma të ndryshme i kalojnë pushtetit vendor për sinjalistikën. Të gjitha nuk kalon asgjë. E dini ju pse vazhdon që ne japim leje ndërtimi për të bërë një ndërtim me 8 kate, shkon bëhet me 10 kate, sepse akoma nuk po decentralizojmë policinë e ndërtimit. E dini ju pse ndoten rrugët? Pse ndoten rrugët? Pse dërmohen rrugët? Sepse kemi kaq kohë që themi, mosh zotëri, policia rrugore duhet të jetë pjesë e policisë bashkiake etj. Janë këto në gjithë votë. Qeverisja nuk është integrim global në strukturat euroatlantike. Ju gjoj për herë të parë që flisni për këto zotin Rama. Integrim global. Se deri tani flisni vetëm kundër liderit të opozitës. Lutem shumë tani. Jo më vjen keq, në momentin që ju thoni, në momentin që thoni që Shqipëria shpenzon më shumë para për restaurimin e dusheve dhe të WC-ve të reparteve ushtarake, sa për rrugë këtu për të bërë Barceleta. Është dramatike, jo, më vjen keq, është dramatike. Nuk jemi këtu për të bërë Barceleta. Ne jemi këtu për të nënvizuar disa çështje që kanë të bëjnë me mirëqeverisjen, me filozofinë e Partisë Socialiste, me bashkimin e të gjitha energjive, forcave dhe vullneteve për t'i shërbyer Partisë Socialiste, e cila nuk është pronë e askujt,
por është pasuri kombëtare të cilën duhet ja u trashëgojmë brez pas brezi shqiptarëve si një pjesë e këtij pluralizmi për cilin kemi kontribuar të gjithë. Ai mungon. Nuk mund të mbetemi akoma në 2003-shin integrimi global i raportit rajonal me planetin Mars. Ne jemi këtu, qeverisja është rruga, është ai mungon ky vullnet. Qeverisja është uji, qeverisja është drita. Ai mungon ky vullnet për këtë reformë të thellë që ju shpreh zoti Rama, kryeministrit aktual. Personalisht atij. Kjo nuk është çështje, e them edhe një herë tjetër. Aty ku qoftë kryeministri aktual, qoftë ish kryeministri, janë në pistë të gabuar, është tej personalizimi i marrëdhënies dhe tej personalizimi i raportit që ata kanë me partinë. Po reforma kujt i mbetet? Kurse reforma është filozofi, të cilën duhet të kontribuojmë, jo, nuk i mungon kjo filozofi, por mungojnë strukturat e nevojshme, mungon vullneti i përgjithshëm i nevojshëm për ta instaluar këtë filozofi. Dhe mungon ai koordinim që në fundit tek e mbrëmja shkon e vjen tek qeverisja. Çfarë bisedesh? Jo, kjo s'është bisedë, ju thatë një fakt tu që besoj që për pjesën më të madhe të shikuesve shtronditës. Po mirë, nuk fakte të tilla mund gjejmë bollne. Paradokse të tilla në buxhetin e shtetit shqiptar ka boll. Çështja është që këto paradokse nuk i ka krijuar Partia Socialiste, këto paradokse i ka krijuar kultura e mbrapsht e këtij tranzicioni dhe e kësaj klase politike që tjetër flet, tjetër mendon, tjetër bën. Tjetër thot, tjetër kanë mend, tjetër vepron. Kjo është. Është ajo kputja pra e hallkave. Pse i drejtohemi bazës ne, pse i drejtohemi popullit, pse i drejtohemi njerëzve, pse i drejtohemi qytetarëve njëherë në hën, njëherë 4 vjet, ose më saktë, nuk flas për fushatat se kjo është diçka që ndodh gjithë botën. Po pse i drejtohemi vetëm kur duam një mbështetje të brendshme për të krijuar konjunktura të reja? Dhe pse nuk i kujtohemi kur ndërtojmë një filozofi të ulemi, bashkëbisedojmë, të shpjegojmë, të flasim, të komunikojmë. Këtë ide, zoti Rama, që kjo klasë politike ka një përgjegjësi shumë madhe për zhvillimin e vendit, nuk e keni vetëm këtë moment, mbas 5 vjetësh eksperiencë në politikë. Dua t'ju dëshmoj tashmë se si kanë qenë dy qendrimet tuaja në vitin 98 dhe 2003, sepse e dija që në të gjithë intervistat e fundit vini dhe ngrini të njëjtën strukturë, të njëjtën alibi të mungesës vullnetit forcave politike. Sepse jetojmë me të njëjta probleme i dashur. Po atëherë duhet të ketë një vullnet për ta ndryshuar këtë. Të konstatosh 5 vjet rresh nuk besoj se është në një jashtëzakonshme. Le ta ndjekim tani se ç'm keni thënë vitin 98, në maj të 98-s, dhe si ka qenë qëndrimi juaj në qershor 2003-shit. Individi shqiptar ka një aftësi të jashtëzakonshme për të marrë përsipër, për të mbijetuar në kushtet shumë të egra të një kapitalizmi të forsa iniciuar. Dhe kjo energji është si ai lumi që ka marrë përpara gjithçka dhe derdhet dhe shkon shpeshherë në drejtim gabuar. Dhe elita ose klasa politike shqiptare në vend se të ishte diga që transformon këtë vrull në dritë, nuk është gjë tjetër veçse një pengesë e jashtëzakonshme. Pra, qoftë elita e ashtu quajtur intelektuale, qoftë e ashtu quajtur elitë politike shqiptare, të cilat teorikisht duhet ishin, dhe që paka shumë janë në njëta gjëra, që duhet ishin në lokomotiva e zhvillimit, kanë mbetur vagoni i fundit që mban me zor trenin dhe nuk e lë të ecë përpara. Ky ka qenë konstatimi i majit vitit 1998 që klasa politike shqiptare është vagoni i fundit që nuk e lë trenin të ecë përpara. Le ta ndjekim tani se ç'më keni thënë në qershor të vitit 2003. Kjo ishte diga. Po, le ta ndjekim. Një klasë politike e cila nuk është në gjendje të ta ndjej vendin e vet, ta ndjej popullin e vet, ta udhëheq popullin e vet. Dhe në vend që të jetë lokomotiv, është vagoni i fundit që e mban trenin sa më shumë në ngadalësi, është një klasë politike që meriton jo këto klithma, por meriton shumë më tepër se kaq. Pra zoti Rama, në 5 vjet me një diferencë 5 vjeçare keni përsëritur të njëjtën
metaforën nëse shprehim këtu, një klasë politike që qëndron vagonin e fundit dhe tenton të pengojë trenin. Si zgjidhet ky konflikt? Si zgjidhet ky problem? Shiko, çështja e klasës politike është një çështje e cila natyrisht nuk zgjidhet me sot e me nesër. Nuk pres nga ju deklaratat që qërrohet kjo klasë politike që shoh shpesh për gazeta. Po mirë, po e qërrojmë të, po ku e kemi tjetrën? Sepse politika është konkurrencë dhe nëse ka një njeri që do të dëshironte që konkurrencë për rregulla të përcaktuara. Vërtet të ndodhte kjo, natyrisht që ky do isha unë. Dhe do isha gati t'ika veti pari, vetëm që të vinin këta tjerët me mua ta linin bosh vendin. Problemi është që ai bosh llëk. Nuk mbushet me sot e me nesër dhe në fundit kjo është konkurrencë. Kjo është konkurrencë midis individësh, grupesh, por ajo që unë them në thelbin e vet është një kulturë të cilën ne kemi mundësi ta injektojmë, sepse këtu nuk është çështje njerëzish. Kur njerëzit i merr veç e veç dhe kur ulesh me ta dhe bisedon, janë normal. Janë normal. Ju e keni eksperiencën që i merrni veç e veç. Është një çështje e cila ka të bëjë me aftësinë që kur jemi në grup, kur jemi në parti, kur jemi në ekip, të japim më të mirën tonën dhe të jemi po aq modest sa që është Ronaldo për shembull, kur i thon dil pak nga loja tani se do futet hierro. Edhe Ronaldo del, mund të ketë një shtrëmblim lehtë buzësh, po ulet në stol atje, i e lë vendin tjetrit, ndeshin tjetër futet Ronaldo, më kupton? Domethënë, çështja është tek fryma e ekipit, çështja është tek aftësia për të ndërtuar një ekip të bazuar me një filozofi. Për shembull, nëse ju kërkojnë zoti Rama. Më fal tani. Ktu nuk është një çështje që ne dëgjejmë. Apo jo. Këtu ata intelektualët par excellence, cilët do vinë dhe do na nxjerrin problemin. Në të gjithë botën, klasa politike është një shprehje e një mesatareje që mund të konsiderohet një mediokritet i pranueshëm, ku spikasin disa figura. Por ajo që i mban partitë e mëdha demokratike të botës është kultura e jetuarit në ekip, është programi, është filozofia që kanë përqafuar, është arsyeja pse janë këtu dhe jo atje, e kështu me radhë. Se ne nuk kemi nevojë këtu të ndërrojmë se si mund të importojmë, si mund të importojmë lidera dhe udhëheqës dhe deputet që andej. Ne nuk kemi nevojë për këtë, ne na mjafton me që u morëm me futbolli shembulli i Kievos. Kievo është një ekip province, 3000 banor ka qyteti, është në kategorinë e parë, e përfaqëson qytetin e vet të vogël me identitet absolut, sepse të gjithë i shërbejnë ekipit, të gjithë japin maksimumin, të gjithë kanë modestinë që mos duan të vënë gjithë nga ishërit kapiteni, se duket pastaj si ekipi kryqit kuq që shpun ka në fushën e lojës, njohin autoritetin e trajnerit, njohin autoritetin e publikut, respektojnë publikun, e kështu me radhë. Dhe për këtë arsye qëndrojnë kategori. Në këtë aspekt unë mendoj dhe herë që ballkanizimi ekstrem i fenomenit, duke u kapur vazhdimisht ke personat, gjë për cilën kontribojnë dhe personat natyrisht. Dhe ajo zgjidhja që gjendet duke rënë në tundimin që e ka ky fajin apo e ka i fajin, jo, jemi të gjithë pjesë të një mekanizmi dhe këtu në radhë parë na mungon mekanizmi. Zoti Rama, nëse ky mekanizëm funksionon normalisht dhe me që më sollt një shembull nga sporti, do ishit i gatshëm ju në rast se ky mekanizëm thash edhe një herë, pra funksionon gjet një zgjidhje, ta ulnit përkohësisht në stolin e rezervave kryeministrin Nano dhe të merrnit vetë postin e tij. Unë. Po. Nëse ju propozoj nga partia. Unë nuk jam trajneri i Partisë Socialiste zotri. Nëse ju propozoj nga partia. Unë jam një tifoz që papritmas ka zbritur në fush në mirëkuptim të plot me lojtarët e tjerë. Unë nuk jam trajneri. A mund ta ul nëse trajneri do jo kërkonte? A do ta pranonit një gjë të tillë? Tani kjo që më pyet është paradoksale, trajneri i kërkoi një lojtar që nxjerrë kapitenin e skuadrës nga fusha, është pyetje paradoksale. Ronaldo mund dalë ndonjëherë nga fusha. Ronaldo nxjerr trajneri, pra dhe trajneri në këtë rast, dakord, është populli. Dakord? Ose është vetë Ronaldo që thotë, më dhëm pa këmba, lutem më ndro. Ka shanse të ndodhi kjo?
ma bëj pyetje më konkrete që mos Ka shans që zotin Nano ngatrohemi me këmbë të njëri ti tjetrit. dhëm pak këmba dhe dal përkohësisht nga fusha? Ose a duhet ta bëj këtë? Pyetja është më direkte. Pyetjen edhe një herë saktë. A duhet zotin Nano përkohësisht t'i jap dorëheqjen nga posti i kryeministrit të Shqipërisë për arsye të krizës sotme? Po vetëm mos më thuaj populli, prapë më thuaj mje përgjigje direkte. Në qoftë se ne nuk duam që populli na ulin stol, dakord? Ose të na nxjerrë nga kategoria, ne duhet të mobilizohemi që të fitojmë lojën. Dhe siç ishte rasti i fushatës time, është dhe rasti në fjalë që lojën ne e kemi me vetveten. Pra, ne jemi sot si Partisë Socialiste kori më adap për të kënduar këngën, mora pushkën, dola malit të luftoja për atë dhe, ku ta dia unë i ziu se armiku ishim ne. Armiku më i madh i vetvetes jemi ne. Dhe nëse ne do të jemi në gjendje të mendojmë si ne dhe jo si unë, atëherë zgjidhjet do të gjenden. A ishte një zgjidhje ose është një zgjidhje dorëheqja e kryeministrit? Kriza aktuale zgjidhet në disa etapa. Nëse mua kryeministri do më kërkonte një këshill, unë do të jepte këshill. Që do ishte? Po, duhet të jepte dorëheqjen dhe të kërkonte menjëherë hapjen e një procesi të zgjidhjes afatgjatë krizës, duke i marrë parasysh të gjithë komponentët e kësaj zgjidhje, që nga krijimi i një mekanizmi adekuat për ta mbajtur të bashkuar Partinë Socialiste dhe për të krijuar çdo pakice garanci, por dhe shumicës mundësinë e qeverisjes pa këto lloj shprehjesh të një anarkie e cila nuk e ka bazën e përsërisë dhe herë tjetër, nuk e ka bazën tek mungesa e një neni statut, po e ka bazën tek personalizimi i qeverisjes dhe tek mungesa e bilancit qeverisës. Në qoftë se qeveria socialiste sot do të kishte një bilanc shumë të mirë, nuk do të ndodhte kjo gjë. Dakor? Pra duhet jemi të vetëdijshëm të gjithë për këtë. Dhe kur them të vetëdijshëm të gjithë për këtë, unë nuk i ndaj njerëzit me grupe, unë nuk i shoh, e thash që fillim bisedës, këto si grupe që janë kundërvendosur dhe që do ndahen për jetë vdekje. Unë e shoh këtë gjë thjesht dhe vetëm si një krizë e cila është një premis zhvillimi, demokratizimi, modernizimi dhe rikthimi i gjithë Partisë Socialiste në bazë, jo shkuarja në bazë e herë një individi tjetër për të nxitur bazën kundër njëri tjetrit, por rikthimi i Partisë Socialiste në bazë, aty ku është jeta dhe ku është problemi. Dhe në këtë aspekt, unë do ta shikoja këtë si një lëvizje mjaft të favorshme për të hapur rrugën e zgjidhjes krizës. Çdo barikadim, çdo kundërvendosje është shterp. Po në rast se ndodhe kundërta me këshillën që ju do t'i jepni kryeministrit, në rast se kryeministri do të ridërgoj në parlament 3, 4 apo 5 dekrete të reja për zëvendësime ministrash para kongresit. Ç'do ndodhte? Tani unë nuk jam këtu për të bërë futurologji, as për të dhënë live këshilla kryeministrit. Unë jam këtu për të thënë që ne jemi përpara një situate komplekse, përpara një krize reale, jo krize artificiale, e cila ka disa komponent dhe ku te i personalizimi, po e them për të 7 herë, i qeverisjes apo i kundërshtisë është njëri nga problemet, dhe ky është një problem midis 2 individësh, ku individ tjerë, krejtësisht të aftë, krejtësisht përgatitur, krejtësisht gatshëm, nga pikpamja intelektuale për të shërbyer Partisë Socialiste, që janë në parlament, që janë në forumet drejtuese, janë viktim e këtij barikadimi për shkak të mungesës së instrumentave të bashkëjetesës partijake, gjenden në një paralizë dhe në një pozicion jo aktiv dhe vendosen në situata gati paradoksale që debatojnë me njëri tjetrin nëpër televizion dhe duket sikur këtu po shikon 2 parti të ndryshme, fakti është njëjta parti, dhe nga ana tjetër një reformim rrëjësor i programit qeverisës. Duhet të reformojmë programin e qeverisë, do ta bëjmë program për njerëzit, për vendin,
për zhvillimin Të vit për buxhetin dhe të duhet organizojmë bëjmë një debat shumë të një gjerë, program ju i premtoj. cili mos bazohet thjesht dhe vetëm tek aritmetika FMN-iste, po të bazohet tek nevojat imediate, pa pretenduar të bëjmë zhvillime galopante, pa pretenduar të bëjmë kapërcime pindarike, pa pretenduar që të bëjmë ato që çka nuk i përmban mundësia jonë, por të ekonomizojmë në maksimum këto resurse që kemi. Unë jam i bindur që brenda këtij buxheti ne mund të bëjmë një reformë e cila të sjellë në terren një revolucion. Unë jam i bindur që ne mund ta bëjmë brenda 2 vjetësh deri kur të shkojmë në zgjedhjet e ardhshme, që atë që ka përjetuar Tirana, atë ndryshim që ka përjetuar Tirana, dhe që shikojnë me shumë admirim dhe zili shumë qytete tjera, ta bëjmë për gjitha qytetet kryesore të vendit. Këtë unë e them me bindje. Zoti Rama, Ta bëjmë në Shkodër, ta bëjmë në Durrës, ta bëjmë në Vlorë, ta bëjmë në Elbasan, ta bëjmë në Korçë e kështu me radhë. Zoti Rama, edhe një pyetje e fundit. Në të gjithë shfaqjen tuaj publike në këto 2 vite, një nga elementet që ju ka karakterizuar në mënyrë dukshme ka qenë mungesa absolute e tolerancës ndaj kundërshtarëve tuaj politik. Tani, jo, më ndiqni derisa, po më ndiqni se ta mbaroj një pyetje sepse edhe këtu po tregoni intolerant. Prit mbaroj një herë. Problemi është që të 2 liderët kryesor, po i quaj 2 nga liderët kryesor, po them 3 që së fuzet në mejdanit Partisë Socialiste, kanë pasur gjithmonë relata fleksibël me opozitën shqiptare, dhe sidomos me Partinë Demokratike, me qenë se është dhe forca kryesore e opozitës. Ka pasur momentet marrëveshjeve të zotit Majko me zotin Berisha, ka pas momentet marrëveshjeve të zotit Meta me zotin Berisha, ka pas momentet marrëveshjeve të zotit Nano me zotin Berisha, për hir të interesave madhore të vendit, lufta e Kosovës, zgjedhja e presidentit, momentet të vështira që janë kaluar në vitin 2000 e këtej. Ju jeni vetmi politikan që tentoni ose dukshëm po synoni të bëheni lider i Partisë Socialiste, që jeni krejtësisht intolerant dhe krejtësisht në raporte konfliktuale me opozitën shqiptare. A mund të ketë ose a mund të ecë përpara një politikan në këto dimensione? Ky është një, mendoj unë, keq interpretim. Unë natyrisht ka shkolla të ndryshme mendimi dhe veprimi politik. Do më lejoni të them që përveç takimit për hir të çështjes Kosovës dhe arsyes që çojnë në atë takim, që ishte kjo çështje, asnjëra nga marrëveshjet e bëra me opozitën, për mua nuk ka qenë domosdoshmëri kombëtare. Përkundazi, ka qenë cënim i sistemit, i natyrës sistemit tonë, që është sistem demokratik me i shumicë dhe me i pakicë. Nëse unë konsiderojmë për jush intolerant me opozitën, duhet më jepni qoftë dhe një shembull vetëm kur unë kam vepruar kundër opozitës, dakord? Ndërkohë që në krahun tjetër ka shembuj, ka shenja, ka gjurmë, ka pranga, ka viktima, dakord? Keni qenë protagonist e para, e dyta më fal. I kundërshtimit marrëveshjes Nanos me Berisha në një moment. Jam përsëri i bindur që ajo është një marrëveshje që nuk i ka sjell vendit asgjë të mirë. Jam i bindur për këtë. Është bindja ime, mund ta kem gabim, s'ka rëndësi. Kjo është bindja ime. Unë mendoj që marrëveshjet midis shumicës dhe pakicës bëhen vetëm në raste domosdoshmërisht kombëtare. Dhe mund t'ju them që nëse marrim si shembull demokracinë më të përparuar që unë njoh, që është demokracia angleze, nuk do të gjeni, dhe këtë ju garantoj, nuk do të gjeni fjalime më të mrekullueshme dhe më agresive midis të shkëmbyra midis kundërshtarësh, se sa ato historikisht, dhe i njoh mirë shumicën prej tyre, sepse jam një admirues i tyre, midis liderit laborist dhe liderit konservator. Më fal. Në vite po them, nuk flas për këtë tani, nuk do të gjeni. Por keni drejt të më quani intolerant ose ku diun, mos pranues, nëse gjeni qoftë dhe një akuzë të vetme, mbi bazë shpifje që unë mund të kem bërë për liderin e opozitës e për çdo tjetër.
Unë e konsideroj Me 10 epitete. epitetet nuk janë akuza mbi bazë shpifjeje. Dakord? Vetëm përpara 2 javësh, sepse kam parë gjithë materialet e asaj konventet jashtëzakonshme që kanë bërë laboristët, sekretari i Partisë Laboriste e quante trupën parlamentare konservatore një tuf gangosh. Natyrisht, nuk bëhet fjalë për tuf gangosh. Tani, kjo është një gjë dhe akuza mbi bazë shpifjeje që fillojnë nga libri i shtëpisë dhe mbarojnë tek libri i bashkisë, ka vetëm një njeri në këtë tokë që ka kurajon t'i bëj. Dhe ky është lideri i opozitës. Ndërsa, për sa i takon, çështjes së opozitës në përgjithësi, njerëzit e opozitës, unë njoh dhe kam kënaqësinë të jem bashkëqytetar dhe bashkëadhetar Me popullin e opozitës. Me popullin e opozitës, po, nuk diskutohet. Diskutohet fare, nuk shoh asnjë ndryshim mbi ndjenjë detyrim, por dhe me opozitar, për shembull kam parë këtu, kam pas rastin shoh këtu një debat, nuk e njoh personalisht, kandidati për kryetar bashkie i Elbasanit, më zhdukur zotni burr. As një lloj gjëje tjetër përveç kënaqësisë që më jep fakti që jam bashkëqytetar me të, nuk e njoh fare, mund të jetë perceptimi i gabuar, por posoa një shembull. Mund të sjellë plot shembuj të tjerë. Po tani, Faleminderit. nuk është faim që unë e shoh ndryshe çështjen e demokracisë. Demokracia zhvillohet mbi bazë rregullash, nuk ka nevojë fare që shumica të rri dhe të përgdheli pakicën, aq më tepër nuk ka nevojë fare për aleancat e ashtu quajtura fluide, mobile e celulare. Këtu jemi në një sistem ku populli na voton dhe shkojmë në pushtet ose në pozitë sipas vullnetit të popullit. Dhe ushtrojmë vullnetin e popullit. Ç'do të thënë kjo? Që intolerant ndaj opozitës sepse je konfliktual. Vetëm këtu imagjinohet se si mund të jetë një lider, se si mund të jetë një kryeministër, se si mund të jetë një kryetar bashkie, se si mund të jetë një figurë tjetër drejtuese që ta dojë dhe opozita. Ç'do të thënë kjo? Në cilin vend botës demokratike opozita përshëndet zgjedhjen e një kryeministri apo të një presidenti apo të një, e keni dëgjuar ju se çfarë thon republikanët për presidentin për kandidatën për president të Amerikës apo? E keni dëgjuar ç'i kanë thënë Hillary Clintonit apo? Tani ç'do të thënë kjo? Ç'është ky muhabet? Faleminderit zoti Rama për këtë leksion erudit demokracie. Po mirë, dakor. Unë them që këto janë shembuj shumë të thjeshtë për të thënë që ne jemi në një situatë ku nuk kemi nevojë të bëjmë kapitalizmin specifik, mbasi bëm socializmin specifik. Nuk do shpikim ne telefonata celulare incognito midis palve, nuk do shpikim ne korrierët që shkojnë edhin dhe bëjnë diversion midis palve, dhe aq më tepër pastaj mos kërkoni nga unë që t'jem përgdhelës ndaj një opozite e cila përfaqësohet nga një person dhe nga disa persona të tjerë që janë rreth tij, që po ju them nuk kanë lënë asnjë fije floku të nënës time pa zbardhur, nuk kanë lënë asnjë antar të familjes time pa përsëdyr dhe në fundit po bëjnë aktualisht që po flasim tani, po bëjnë aktualisht, nuk jeni vetmi. Po bëjnë aktualisht tani që po flasim aktin më të turpshëm dhe më skandalos dhe më të pabesueshëm që mund të imagjinohet, që është ai akt në përkëmbje i vullnetit të qytetarëve të Tiranës. Një tuf gangosh, natyrisht, nuk bëhet fjalë për tuf gangosh. Tani, kjo është një gjë dhe akuza mbi bazë shpifjeje që fillojnë nga libri i shtëpisë dhe mbarojnë tek libri i bashkisë, ka vetëm një njeri në këtë tokë që ka kurajon t'i bëj. Dhe ky është lideri i opozitës. Ndërsa, për sa i takon, çështjes së opozitës në përgjithësi, njerëzit e opozitës, unë njoh dhe kam kënaqësinë të jem bashkëqytetar dhe bashkëadhetar me popullin e opozitës. Me popullin e opozitës, po, nuk diskutohet. Diskutohet fare, nuk shoh asnjë ndryshim mbi ndjenjë detyrim, por dhe me opozitar, për shembull kam parë këtu, kam pas rastin të shoh këtu një debat, nuk e njoh personalisht, kandidati për kryetar bashkie i Elbasanit, më zhdukur zotni burr. As një lloj gjëje tjetër përveç kënaqësisë që më jep fakti që jam bashkëqytetar me të, nuk e njoh fare, mund të jetë perceptimi i gabuar, por posoa një shembull, mund të sjellë plot shembuj të tjerë. Po tani,
Faleminderit. Nuk është faji im që unë e shoh ndryshe çështjen e demokracisë. Demokracia zhvillohet mbi bazë rregullash, nuk ka nevojë fare që shumica të rri dhe të përgdheli pakicën, aq më tepër nuk ka nevojë fare për aleancat e ashtu quajtura fluide, mobile e celulare. Këtu jemi në një sistem ku populli na voton dhe shkojmë në pushtet ose në pozitë sipas vullnetit të popullit dhe ushtrojmë vullnetin e popullit. Ç'do të thënë kjo? Që intolerant ndaj opozitës sepse je konfliktual. Vetëm këtu imagjinohet se si mund të jetë një lider, se si mund të jetë një kryeministër, se si mund të jetë një kryetar bashkie, se si mund të jetë një figurë tjetër drejtuese që ta dojë dhe opozita. Ç'do të thënë kjo? Në cilin vend botës demokratike opozita përshëndet zgjedhjen e një kryeministri apo të një presidenti apo të një, e keni dëgjuar ju se çfarë thon republikanët për presidentin për kandidatën për president të Amerikës apo? E keni dëgjuar ç'i kanë thënë Hillary Clintonit apo? Tani ç'do të thënë kjo? Ç'është ky muhabet? Faleminderit zoti Rama për këtë leksion erudit demokracie. Po më mirë, dakor. Unë them që këto janë shembuj shumë të thjeshtë për të thënë që ne jemi në një situatë ku nuk kemi nevojë të bëjmë kapitalizmin specifik, mbasi bëm socializmin specifik. Nuk do shpikim ne telefonata celulare incognito midis palve, nuk do shpikim ne korrierët që shkojnë e vinë dhe bëjnë diversion midis palve, dhe aq më tepër pastaj mos kërkoni nga unë që t'jem përgdhelës ndaj një opozite e cila përfaqësohet nga një person dhe nga disa persona të tjerë që janë rreth tij, që po ju them nuk kanë lënë asnjë fije floku të nënës time pa zbardhur, nuk kanë lënë asnjë antar të familjes time pa përsëdyr dhe në fundit po bëjnë aktualisht që po flasim tani, po bëjnë aktualisht, nuk jeni vetmi. Po bëjnë aktualisht tani që po flasim aktin më të turpshëm dhe më skandalos dhe më të pabesueshëm që mund të imagjinohet, që është ai akt në përkëmbje i vullnetit të qytetarëve të Tiranës. Qytetarët e Tiranës kanë votuar në shumicë absolute për mua dhe për Partinë Socialiste dhe me në krye përç zogajn po bëhet gjithë ajo masakër e cila sa po flistit për tolerancën tuaj filluat direkt nuk po mlini të pyes. Tek mentaliteti i atij lideri të opozitës që para nuk është pjesë e debatit sotëm. E zgjedhjeve del dhe thotë nuk është pjesë e debatit sotëm. Do shkojmë burg. Nuk është pjesë e debatit sotëm e para. Nuk është pjesë e këtij debati. Ju thash faleminderit dhe keni rast të diskutoni për problemin e votimit të Tiranës të tjera. Diskutoj problemin e votimit për mua është problemi i mbyllur. Sot ju ftova me statusin e socialistit. Unë po të kujtoj që folëm të pranuarishtas të parti. Folëm për socialistin më të ri të partisë më të vjetër, po të kujtoj që mendësia e vjetër totalitare staliniste sot mbijeton me sukses në krye të Partisë Demokratike. Atëherë mbetet t'ju falenderoj sepse sot thelbi i bisedës është transformimi juaj nga zoti Rama në shoku Edi, që natyrisht mund të duket pak komik në mënyrë se si thuhet dhe nuk kishim lidhje me zhvillimet zgjedhore në Shqipëri ato 12 tetorit apo më pas. Megjithatë, sikur se thash edhe në fillim të emisionit ton, në 4 javët e fundit kjo studio ka qenë hapur kryesisht për mendimet që vijnë për zhvillimet brenda Partisë Socialiste, ka qenë zoti Nano, kryeministri i vendit dhe kryetari i Partisë Socialiste, zoti Meta, një nga konkurrentët kryesor të tij brenda partisë. Jeni ju, shpresoj që të njëjtën ardhshme do të jetë zoti Mejdani, ish presidenti dhe konkurrenti i deklaruar i zotit Nano për kongresin e 12 dhjetorit. Deri atëherë do kemi rastin të rishihemi përsëri. Natyrisht ju keni mundësi të ballafaqoni dhe mendimet tuaja ose të stafit tuaj për problemin e zgjedhjeve, por në një afat tjetër. Ju falenderoj që ishit sot në këtë studio, shpresoj sikur se thash që do të rishihemi përsëri. Por jeni detyruar të më thoni zoti Rama deri ditën kur nuk do të keni marrë testën e Partisë Socialiste. Do t'ju bëj gjithmonë këtë. Dakor, zoti Rama. Jeni detyruar. Faleminderit atëherë që ishit i pranishëm. Nderuar televizionistë, keni ndjekur këtë intervistë të drejtë për drejtë me kryetarin e Bashkisë Tiranës dhe i sa u pranuar i Partisë Socialiste zotin Edi Rama. Do të rishihemi përsëri të njëjtën ardhshme në orën 20:30 në një intervistë mundshme me ish presidentin Mejdani, konkurrentin kryesor të kryeministrit Nano dhe kryetarit të Partisë Socialiste Nano në kongresin e Partisë Socialiste të 12 dhjetorit. Natën e mirë dhe mirupafshim.